Përshëndetje dhe mirëmbrëma miqtë të MCN, jemi në hapësirën sportive është e diel, kemi kohën e mjaftueshme sot për të ndalur tek ekipi kombëtar i futbollit. Ndalemi të flasim me të ftuarit ton, kam mbetur edhe tek ndeshje, ndoshta e mërkurë, do të kërkojmë një analist të plot edhe teknike edhe statistikore, duke marrë shkas edhe nga sfida me Anglinë, një natë për t'u haruar, me gjitha të do të flasim se çfarë prodhoi duke u ndalur më në gjenes për t'i dhënë një ravizim më taktik asaj çka prodhoi, ose më sakt asaj çka nuk prodhoi skuadra në atë mbrëmje. Të të mundi Anglia, nuk ka asgjë normale, është krejtësisht normale, po të të bëjë një gol çdo 9 minuta, kjo nuk është e drejtë, ose më sakt nuk e meritonim kështu. Suleman Starova, mirëmbrëma. Faleminderit për prezencën në studio, në Vildele e mirëmbrëma. Pano Gjigjo, drejtori i departamentit sportit, pranë radio televizionit publik, njerëz edhe pjesë e skuadrës tonë, mirëmbrëma. Ernest Gjoka, trajneri mirënjohur futbolli, kampion me Shkëndijën në Maqedoninë e Veriut, mirëmbrëma Ernest. Faleminderit, e kemi uazuar vetëm për pjesën e kombëtarit, pasi është pjesë e formacionit të Trink për Serina. Andi Lila, përfaqësuesi i Foltores për futbollin, mirëmbrëma Lila. Një ngacmim i vogël, nuk mërzitesh. Faleminderit për ftesën. Dhe ishte lojtari i ekipit kombëtar, asaj kombëtare që la gjurmë dhe ishte pjesë e Europianit dhe kryetari i sindikatës futbollistëve së fundmi është vlerësuar dhe nga Universiteti Europian i Tiranës me vlerësimin përkatës për kontributin. Mbrëma Lila. Faleminderit për ftesën, për sa i përket Foltores. E më ishte një ngacmim, ç'ka? Okej. Drejt. Jo, po jemi në emisionin sportiv, të nuk kemi në emisionin yllir ekipit, kështu që. Jo, po duash ylli të ndjek edhe mund të rekomandoj vetëm se po shkove te ylli do ta pyesësh veten mirë, po duhet pas. Si nuk i fshijem asnjë ftese, ato që janë për të thënë, janë për të thënë. Po vendos. Normalisht te ylli nëse të fton, do ta pyesësh veten mirë. Rregull, më ftoi edhe. Nuk të vret, jo, po e kam në aspektin metaforik. Ermal Tahiri. Le të më ftoj. Si për herë, i djathi ekstrem, tjetër i djathtë në studion ton, përshëndetje Tahiri. Me bindje të tjera. Nesër ka qenë pjesë e skuadrës tonë, kështu që mirë. Përpara se të niste rrugtimin, me e suksesshëm Maqedoninë e Veriut. Po, ishte për pak kohë. Në studion tjetër është Shpregja, nëse është gati, natyrisht Shpregja mirëmbrëma, në pak ngacmime edhe për sa i përket Moviolës për këtë ndeshje, natyrisht do të kemi mundësi, pasi ka dhe aty disa gjëra pikante, shkurtimisht përpara se të hedhim, do t'i shohim të gjitha në fakt, edhe rastet e golave të ndarë, ka një lloj natë jo, megjithatë katastrofike Lila? Jo. Nëse do më japësh vetëm pak kohë, të bëjmë një rezumet. Jo, rezumen do t'ja jap pak më vonë. Tani do t'ja jap vetëm pak kohë për një le të themi një batut. Se rezumen do t'ja jap kohë më shumë se shumë. Për një batut, një strategji e gabuar e trajnerit re, do të thoja, por duke bazuar edhe nga konkret gjithë kjo rrugtim i këtij edicioni, mendoj që është i suksesshëm sepse ekipi jon kombëtar po thyen rekord mendoj në fitoren e ditës nesërme ne jemi për herë të parë grumbullojmë 18 pikë në një edicion. Këtë gjë nuk e bëm as në kualifikimin e kampionatit evropian Euro 2016 ku grumbulluam vetëm 17 pikë. Por sa i përket ndeshjes, mendoj që filozofia ishte e gabuar sepse trajneri Reja mendoi që Anglinë ta mbaj sa më larg portës tonë, por kjo është e gabuar sepse Anglia nëse i lën përpara dhe lën hapësirën brapa, mund t'i bëj gol Spanjës, Gjermanisë edhe gjithë skuadrën më të mira. Do vim përgjithsisht. Nëse gjatë ngacmimeve që kemi pasur dje, do të marr vetëm një uazim, këtë e kam për gjithë trajnerët, le të themi edhe në tërësi, kam përshtypjen që nuk mund të heqim çdo lloj paralele të çdo lloj gjëje me një Brazil Gjermani. Hëse i ndodhi dhe Brazilit në atë kohë. Jo, ma jo, nuk është tukur. Unë mendoj që në futbol janë gjërat që ndodhin. Edhe për më tepër kur ke kështu lloj skuadrash, edhe mund ndodhin. Sepse nuk është një çudi e madhe. Po sigurisht që mundet edhe të ishte vetuar ndoshta po të ishte punuar ndoshta një filozofi ndryshe, por për mua nuk është asgjë anormale që në një moment caktuar të vjenë Anglia me një motivim ekstra të jashtëzakonshëm dhe të mundi me një rezultat të tillë. Mirë, të marrësh 5 gola pano nga Anglia nuk është në një qamet i madh, se është Anglia, po mënyra se si erdhi linte pak shiet hidhur. Pa tjetër, me që the jemi të batutat e para, unë po e përmbledh dhe një fjali, ishte një ndeshje e përgatitur keq, e para përgatitur keq,
e luajtur keq edhe vajtur si mos më keq. Ajo që the ti pjesën e parë Anglia mund të na shënonte edhe gola të tjerë dhe pjesën e dytë ishte Anglia ajo që vendosi të frenoj, jo se Shqipëria përballoi, por ishte një gjë që ishte përgatitur keq. Por e pash dhe shumë të ftohtë trenerin, përpara se shkojmë te kronika dhe marrim dhe ta shtrojmë bisedën. E pash të ftohtë dhe të qetë. Shiko, kjo Angli mund dali dhe kampione, tha. Shumë të ftohtë edhe të qetë ishte sot, sepse pas ndeshjes, për herë të parë ndoshta në karrierën time si gazetar sportiv, unë e pash nga një trajner që tha ishte gabimi im, sepse u futëm me mendje madhësi në fush. Domethënë një trajner që pranon gabimin direkt sa mbaron ndeshja. Por sot tha gjëra të tjera si duket ka reflektuar ditën në vazhdim. Mirë, i rikthehemi edhe një herë me shpejtësi momenteve më kryesore të ndeshjes. Do t'i analizojmë pastaj në studio me Sulejman Starovën, në Vildetën, Ermal Tahirin, Ernest Gjoka, Andi Lila, Pano Gjigjo, pak më vonë me Bujar Pregjën për çështjen e rasteve të kësaj ndeshje. Anglia na mundi keq për erës vërtetës. Megjithatë, ta analizojmë. Ndjekim kronikën, vim pas pak. Mirë, vim në studio. Klasim tani më gjerësisht, kemi për të folur, koha është në dispozicion, edhe me skuadrën dhe me të ftuarit. Starova, qa shije të dha? Kjo humbje. Ishte humbje, ishte fatale, ishte katastrofale, apo ishte humbje busullë? Asgjë nga këto që thatë ju, mendimi im është, për të thonë shkurtimisht dhe kemi kohë dhe të lasim, duke fillu me edhe më përgjigje pyetjes pse Shqipëria mund duke luajtë jo mirë edhe me goleat, në fillim fillimisht me... Jo, zbëra këtë pyetje. Me mobilizimin maksimal, po përpiqen të japë një pse gjithë 90 minutësit. Mobilizimin maksimal i Anglisë për faktin spari se kanë dështu në fush ndeshjen e fundit me Hungarinë. Situata me sold out, stadiumi plot, sigurisht një më të vjetëson edhe më tepër, po fillimisht njëherë për të bëhë të kritikën me Hungarinë. Një skuadër që arriti deri në finalet të Europiane dhe nuk e mori atë, një skuadër që ka vite që mamën vetëm 66-ën edhe nuk sulmohet si një super potenzë futbolit botëror, nuk sulmohet si sulmohem ne futbolin tonë. E mbushur me talentat, unë do përfarve më mirë të mbinde kampion të Europës me Berardin, me Insien, edhe me këto letarët e tjerë, se sa ajo skuadrë që është e frikshme, që ofse ti nuk merë masat, e dur dhe po dal nga ana jonë, të shqia të që zbëm, kunder mendimit të hyset, po e qujnë nëzituar edhe ato fjalë ka gjetë masneshes që ne hyme frikë, ka ndodhe kunder ta, si pas me e ka pas eufori, ndoshta eufori nuk flasë me kompetenca edhe nga trajneri, Shqipëria u mundu të filloj të luj lartë që në fillim, u dha për shtype që po bëjmë presion lartë. Mendoj që ka pas një eufori nga pikrish nga kjo situatë, stadiumi mbush plot, biletat qitërë më përpara, edhe një, kur thotë Tiranë si një me të rejtë menja, që të lushi barabartë me Anglinë. Për këtë arsye, Anglia ishte e shkërqyshme fizikisht, teknikisht, aftësi individuale, dhe i shfrytëzoi në partenci ishte, në ripartenci ishte dhe ke prurse. Pra, topën e kishin letarët tonë, englesët ishin gjithë përgupu për ta fitu sa më shpet, dhe duke qenë, tu njësën dhe nga e euforia e onë, që u kapëm disa herë, dhe si që tha dhe Andi, për shumë që e vetëmja mënyrë me lutë me këtë skuadën, këtë situatë ishte një mbrojtje, së po them Katenaqo, se Katenaqo është duke me ko, po një mbrojtje që thyshe me fryk, do ishte mirë thyshe me frik, jo me atë lojë euforia. Kam përshtypjen, nuk do të ndërpresë, jo që ndërë këtu, nuk do të ndërpresë, se nuk i harronë. Do të bëj një paralele, se kam përshtypjen dhe ju, nuk të kam ndjekur, po kur De Biazi humbi në Shkodër me Spanjën, juve jeni turur në i mënyrë të frikshme, humbi 2-0 me Spanjën, duke juve, kur them ju, gjithë gama e specialistve, ndoshta, dhe unë kam bërë atë punë, nuk kam qenë pjesë e ekipit kombëtar, por janë vërsulur për të pikë. Unë personalisht, ndoshta, nuk kam qenë nga Joana, në atë pjesën 2-0, pra, du të them që dhe konstatova
pano në komunikim që edhe 20 herë të luajmë Spanjë, 20 herë ashtu do luajë atë. Po jam shumë i lumtur që kam humbur 2-0. Po nuk është se lutet ti se do të jemi lirë, po nuk le Spanja me lutet ose kur tu. Para kjo. Falta më rreth çikata që kishte se. Po më hoqja një paralele se Anglia ai tjetër. Se ikën kuptimi asaj që duhet të thonë. Bëra paralele për Anglin, pra një kundërshtar është. Tashti. Duke dalë kjo Anglia, pra që thash në fillim dhe u e ripërsërita atë forcën që na ditë dolën gjithë talentet edhe triblues edhe fort fizikisht edhe gjithë për përfitun edhe nga kjo le të themun një euforie momentit që i rejti me në shqiptarve me lysit barabart në to. Për shqiptarve kujt? Lëtarve të ambra. Së dyti do marim konsiderat edhe se arsujem se u mundëm që fillim aqo do marim konsiderat edhe dy dëmtimet e fillimit, por do marim konsiderat edhe rasin që i kryoj që në dha një asis Ozunit, që edhe mund të ndryshote ajo puna e turpit, që themi ne se ne si shqiptare kemi këshu, i japim shumë të e për këtë në gjonë, kalirën ekstrem kur jemi mirë, thamë që kjo është brezi me mirë, që së është vërtet, që kjo akoma nuk është bo brez, kjo brez i dëshku një 4-5 vjetë, por nuk është se është bo që të ashtë të krasosh me brezin, me brezat të tjemër, të më vonë që. Êshtë më i mirë me emë. Kemi gabu nga kjo anë psikologike, sepse rejan vonë thate që a ju është tregu profesionist që të marri për vete që kishëm dhe eufori, unë se besoj personalisht një trener të ketë eufori, po duhet të ketë prekupim. Frika shpjegohet me prekupim të madhë, ore janë gjithë triblusa, janë fizikisht mirë. Kjo është frika, se frikë nuk ka njëri se kanë lytë gjithë me nga 70.000 spektatorë. Kështu që pash një mos pregatitje në goditit standart. Goli parë për shumë, Lesh Maguire me Ozunin, e kanë sulmu dy veta, kuptohet, mund të këtë qenë edhe tjetër që sulën mes, u erdi nga mrapa me trapshë, duke që nuk ishë, që ato situata parashikoshin të shpeshta në atë neshë. Mirë, që ta shpërndajmë bisedën... Ka mund si vetëm një pytje, profesor Staropa thonte që ekipi kombëtar anglezët nuk kritikohet. Në ka ekip në botë që kritikohet janë anglezët. Ku që kritikohet? Kritikohet media gjithë Anglia, sepse në Anglijë futbol dhe si fe, bilet japë vetëm një rast Boris Johnson para 10 vitesh, mos më shumë kur Anglia u eliminua nga Portugalia, kryeministri i sotëm, shkruan dhe një shkrim të Daily Mail, shkruan dhe që në basi u eliminu nga Portugalia, fletëm gjumë, ngremit nesë me si shëthy komplet Londra. Aty i kuptove ata që është mund në Anglia. Duke se nuk e kuptove krasimin. Jo, nuk e di, do më thonë, këtë duhe shpegimim. E rangut botëror ka qënë 66-ën që s'kan morë një trofe. Në Anglia mërë vesh gjingë të bërë. E me të ne i gjithë. Dhe janë ti se kom për ty. Ka qënë 66-ën s'kan ngrejt një trofe. Dhe ne mundim një herë me Anglinë. Dhe shumë se dhe fundi botë. Sepse të bojsh kontradiktor mra. Se vetë the që jemi me kaq pik. Jo, pa flasë për Anglinë. Që do fitojmë dhe mandorën kaq. Që jemi mirë dhe ne nuk mund... Ne do the ne, sidomos neve. Unë kuptoj dëshpërimin e... Atyre njerëzve që morën pjesë live në neshe, edhe tjerve që ndoqëm, në gjithë botën ku janë shqiptarët, e kuptoj këtë gjë. Por, ka cakun e vetë. Ne jemi ke ekstremi. Ne jemi ke ekstremi. O të kapdrujmë, ose... Ne kemi një lojë, në fajtë. Trajnerët e Anglisë i ka shkarkuar historikisht shtypi. Po do të dishë. Trajnerët e Anglisë... Më shumë gëtë gjithë. I shkarkon shtypi. Ma mirë, po janë Anglia, do me jemi si primeri sa doni, unë do që më të me thonë këte që është fundi botit që ajo... Ma dje dhe duke i bërë video, komprometuse në për gazetën. Opa, është një për anglezë dhe... Flasë për anglezë një, dhe për gazetarët anglezë dy, është një të gjohë. Tani, për historinë që kanë, për traditën që kanë. Qëfar është këtë të kërë flasim ne që... të du me talitha dhe që kanë shkarkuar anglezët. Staroba tha që shtypi nuk sulmon ai shumë kombëtarën anglezët. Jo shtypi, jo, se kam e shtypi, jo. Po se kam e kam... Në përgjësi si me talitha. Një që është super fuqi botërorë dhe ka qënë 66-ën që kanë gariti kup, edhe desa me dhonë një sinjal që neve, si që dha gjanë, që pse u mundëm nga Anglia dhe të shi kalion njerëzit në ekstrem për keqë. Një kohë para një muaj e thanë që kjo është brezi më i mirë. To e nëroj. Unë të sulmova, kupto. Tjetër analizë. Nesë një përbazën të gjimë dhe analizë. Dyshimi që kemi ne, atë që kërkojmë, e kemi, do shta e kemi edhe si popull. Këtu e kemi maksimalin herojt para i muaj dhe sot janë ato që zbojnë e jarëzakonshme. Atë që thatë ju, me Debjazi, kur Debjazi u rap 2-0, dhe një Spanje shumë të fort,
të gjithë ngritën dhe thanë, pse s'luajtëm sulm? E kupton? Dhe Debiazi tha që un po të luaj 10 herë tjetër do luaj kështu si të luaj sepse është më se logjike, para që ti nuk i luaj dot sulm. Do të thon teknikun me tifozën mos më trembë. Kështu që tashmë ne ju themi katastrofike se ti skandaloze e tjera u ka ngrit gjithë opinioni që ka qenë skandaloze. Dhe për më keq mua vjen net grupit që merremi me sportin, sepse tifozi ka i drejtë ndoshta morale që mos trifet kontarja vet. Kurse ne duhet dim pse ta bëjmë të kritik apo çfarë duhet bëjmë? Në qofë se ne duhet ta mbysim kombëtarin tonë, çdo moment që kombëtarja bën një humbje, si që ka edhe 5-0, se ti më thua mu mos e bëj krasimin me Brazilin, apo me Gjermani, kur rrifet 5, apo kur rrifet Italia 5. Kam bështyrin që çdo tifoz do të gëlltiste, sepse luajshe në Wembley, edhe ajo tha pak Starova në ideja e fryrjes. Po të them, Nesti, 5-0 në pjesën e parë, vla, kjo rëndoj dhe... Gabim. Gabim, jo. Gabim o gabim? Gabim. Gabim o futbolin është loj me gabim, apo? Nevil. është loj me gabim, është gabim, pra. Oke. Me gjithë do të ta mbysim, apo? Jo për ta mbytur, më jo. Po jo më për ta mbytur, po ku e për mbytur? Ragimi, po ragimi është i të mërshëm. Ne këtu jemi tojmë, nuk për jetojmë kinë. Ragimi është i të mërshëm. Pastaj dhe, pastaj një muaj për para, nuk jam shumë dakord. Nuk është se ka thënë njëri, oke, ka qenë dëshira për kombëtare, nuk është se ka thënë një heroin. Kush ta heroin? Duhet të ndajmë atë opinionin e tifozëve. Po? Dhe opinionin gazetarëve ta ndajmë. Dhe tavolinat këtu, domethënë që përbëhen nga gazetar, sportiv, profesionist dhe trajner, dhe ish lojtar të kombëtares, pra duhet ta ndajmë këtë. Në qoftë se opinioni ka qenë me këto lëvizje kaq të mëdha që thoni ju, është problem, por në qoftë se nuk ka qenë, nuk ka qenë me këto lëvizje? Jo, si ka bërë njëri eroj një edhe kur fituan. Edhe kur fituan ka rastin e skuadrës së çuditshme. Kur fiton kombëtarja ka diçka për të kritikuar, për ta përmirësuar. Kur humbet kombëtarja, nëse ka një gjë pozitive që duhet ta evidentojmë, hajtë ta evidentojmë. Po ma gjen një gjë pozitive ti, nga këndosh. Ja, që të kritikojmë. Mos e është pyetje që të kritikojmë. Jo më konkret, ma gjen një gjë pozitive. Që ta kritikojmë një diçka. Profesionalisht është gjëja më e mirë se është e shëndetshme. Po që ta masakrojmë, kjo nuk është normale. Po, sigurisht, kush e ndan, kush është kritika dhe masakra? Fal. Tashim, jo, po kush e ndan? Jo, ndajmë, duhet ta ndajmë ne, që jena të profesionit. Po pra. Ne profesionit duhet ta ndajmë. Okej, atë le ta ndajmë. Dakor. Vim këtu për ta shpërndar kokën, ne vim. Unë mendoj që, më thënë, mlajshi jetë jo të mirë dhe unë dira keq, faktikisht. Ishte i ditë e zezë për futbolin shqiptar edhe për tifozët dhe për popullin shqiptar nga ana sportive. Ne krenohemi shumë kur kemi ndeshje të ekipit kombëtar, sidomos me futbollin. Edhe do të si erdhëm ne të kjo ndeshje. Edhe pas humbjes në Poloni, prapë ne të gjithë mezi prisnim ta shikonin përsëri kombëtarën. Dhe në momentin që kombëtarja rrëshket, të gjithë, domethënë në opinionin e përgjithshëm, pak të drejtë edhe Nestit, mundohemi të ashtymë. Unë do të thoja që... Abandonon shumë veta? Urdra? Atë në Polonin, abandonon shumë veta? Jo, unë mendoj që i takon gjdo kujt nga ne, të jabë një mbështetje deri ndeshe me Andorën, sepse dhe ajo do jetë një ndeshe e vështirë për të kaluar. Në momentin që do kaluat, përse do shohim se qa objektiva është kanë arritur dhe kush është projekti afat mesëm, se së mund të themi afat gjatë, sepse është ekip kombëtare dhe shumë gjëra evoluojnë ndryshe. Edhe me emra dhe futbolistë, po dhe me formën e tyre. Erdhëm me shumë mungesa, gjithë ne e përmendëm këtu. Gjatë gjithë kësa jave, dhe më thëmë, periuda e grumullimit e ekipit kombëtar, kam parë të gjitha intervistat shumë eufori. Do shkojnë në Angli, si ku qa do bënim që dira në Angli, do mundim Anglinë atje. Këto nuk është se ishin deklarata direkt, drejt për drejta, po lejonit në në kuptoheqim që ne do shkojmë atje, do bëjmë këto. Ne atje duhet shkojnë me këmë tokë si pas gjukimit tim, sepse nuk e di... Kërë nuk shkua? Pa tjetër. Mbaj mend që nuk e di sa korrekt jam, Reja thot në një intervjist për andenit, i kujtoj finalin Europianit, i kujtoj Mancinin. Pra, për ne nuk kemi një skuadër ka që madhe sa të shkëm të imponohemi në Wembley. Pasaj, kur të këtemi këndeshja, edhe dëmtimet, dy dëmtimet që për muen janë shumë thepsore në zhvillim në kësa ndeshje, sidomos kumbulla, po edhe bare, sepse me futin e Dermakut, me gjithë konsideratën, në vjen keqë, po ne marim golla vetëm në qëndër dhe vetëm Harry Kane shënon pësta. Dhe të gjitha këto problematika në sjellin në mëndje një fjalli që do të është thënë shpesh. Të gjithë pas ndeshjes mund të gjenë zhjithë, mund të gjenë e bilë. Pra, gjumë popullore, gjithë pas ndeshjes vejnë bastë.
para ndeshjes kush e gjente, domethënë zgjidhen apo mënyrën se si duhet zhvillohej. Që ishim një skuadër gjatë, nuk e mohojmë dot. Vetë trajneri reja pas ndeshjes lan nuk kuptohej, drejt për drejt tha që pretenduan ta presonin larg të skuadrës. Dhe ti nuk mund të jesh një skuadër e gjatë përballë disa elementëve, s'po them emra dhe cilësi që ka, po vetëm me cilësi fizike që kanë disa lojtarë, ti nuk i përballon dot një kundër një. Kishim inekzistente mes fushën me këtë zgjatje të ekipit ton, ku pasaj edhe Anderson mund bënte çfarë donte, apo James mund bënte çfarë donte, Sterling mund bënte çfarë donte, dhe i ra, domethënë, bara më e madhe i ra mbrojtës ton. Ka kohë që në goditë standarde që e prekët edhe ju të gjithë këtu, që ne marim gola jo vetëm në këtë ndeshje, por në çdo ndeshje, dhe sidomos topat brapa shpinë, apo topat në shtyllën e dytë, ne gjithmonë kemi problem, kemi marrë gola edhe me Poloninë, kemi marrë gola edhe me Anglinë, në shtyllën e dytë kemi marrë edhe në krosim kemi marrë po nga Erike, Era Albania, pra ne kemi problematika në goditë standarde, sidomos me topat brapa shpinë tek shtylla e dytë. Të gjitha u shfaqen brenda një ndeshje, brenda 45 minutave. Dhe tani në këtë situatë vulën për mua, unë sa jam bërë kaq, nuk kam parë krosim nga kornja rrafishat brenda 5 meçit. Këtë një mungesë për qëndrimi e madhe, nuk mund të themi ne që u futëm me frikë, unë mendoj që gjithë java ka qenë euforike për ne. Euforike. Ermani. Tashti, unë sa herë që shoh neshën e kombëtarës, e shoh si tifoz. Mirë, këtu... Edhe asnjë nga ju këtu nuk e shef si specialist, por gjithë si tifoz. Po patjetër. Sepse e du me ekipin kombëtar. Pastaj një më tjetër ti ma shënime. Përjetimi që ne kemi. Kurse pjesën se si e analizoj, pastaj mund të analizoj të mamë si specialist. Kjo është tjetër. Ok. Ajo që unë pash është që më erdhi shumë keq, do me thënë, që 5 gola ne nuk ishim hongër që në kohën të 89, se kam lojtu në me këta. Për një pjesë? Për një pjesë. Kjo është që të vjenë që keqë. Pastaj, që fëse do të analizojmë të shqisë si i pësuam gollat neve, dhe me qa gabime shka bëm, gabimet janë të shumë fishta. Duke filluar që nga filozofia në fillim si qëri ekipi, duke filluar nga dy dëmtimet që u bëndë dhe ndru ekipi, duke filluar nga reshtimi, duke filluar nga hapja në fushë ekipit ton, duke filluar nga mos përqëndrimi, edhe shumë gjera tjera që në që fëse do t'i kapim një nga një, bëjnë atë që ne themi, jemi, kemi mundësi, apo ka qenë mundësi tonë. Se ndoshta ne pretendojmë për më shumë, por s'kemi këtë mundësi. Këto janë lojtarët që kemi, këto janë cilësitë që kemi, deri këtu. Ne s'do ta fusim jo, jo, si maksimal. Deri këtu jemi. Jo, një sekond. Sepse nuk mund dënojmë sot një ekip që me Hungarin për shembull, se po ti vëjmë nesër 18 pikë Andi, i ke marrë 6 me Andorra. Po San Marino Andorra, pra këtë San Marino dhe ke rra vetëm një, ke mundur vetëm një ekip. Pra, në qofë se do të hyjë kësaj analize... Pa, ishte kundërshtari, drejt për drejt, në letër, në fillim të edicion. Po. Unë po them të shi që si duhet rritemi ne dhe ku duhet shkojmë neve. Se ti, deri dje, kemi qenë lojtarë që kemi rritë këtu me këtë filozofinë tonë, me këtë ngushtica tona, me pa hapjen dhe me aqë sa dinim ne, me trenerat që kishim shumë të mirë në atë kopër aqë sa dinin, dhe e hongërën 5, dhe sot që ne lujmë gjithë jashtë, në ekipe shumë të mira, po të njëjtën rezultatë, të njëjtën skor. Dhe biles në një pjesë loje. Pra, kjo është analiza që duhet i bëjmë. Pse hymë? Hymë me eufori. Frikë, as pak frikë. Këto hymë, sikur ne jemi lojtarë më të mëdhenj botë. Kundër të, pra. Mund të lëmë ne me Anglinë si lojtarë më të mëdhenj botë? Mund të lësh me një ekip që forcën, shpejtësinë i ka bazën kryesore? Mund të lësh me një ekip që 3 gola ti pson vetëm nga korne? 3 goditi standarde, 3 gol. Kjo tregon që ti nuk është e punume. Por qëndrimi jo, e dyta. Ne themi gjithë kohës këtu, se ne dhe si popull jemi euforikë, për çdo gjë. Jo vetëm të lojtarët, por ne e kalojmë brez pas brezi. Ne themi që kemi... Edhe politika. Edhe gjitha, gjitha komplet, ne jemi si popull thash. Po themi si popull gjithë, ne jemi euforikë. Ne sot shofim bëjmë diçka u bon nami, kur nesër ne jemi prapo ai që ishim. Nuk dim ku e kemi masën tonë dhe deri sa shkojmë. Këtë duhet ta shohim ne dhe kjo është pjesa që ne duhet të analizojmë. Çfarë i bindesh kombëtarës ne kombëtarë? Kombëtarës e jona valla. Jo, ka një diçka, një sekond, se më një sekond, ta shikoj një sekond. Gjithë ana teknike. Për të paktën diferencë se sa ka katastrofike ishte ajo që e thamë gjithë këtu euforia. Pra ne edhe fillova me hyrësa që nuk jam dakord me frikën dhe nuk jam dakord me panon. Pjesë dytë pano ka hyrë Grilish, ka hyrë Arnoldi, e ka një lojtarët e tjerë, pjesën e dytë hy me frikën e katastrofës tjetër,
që mund shkojshin me 7, me 8. Po pse edhe do të psoje 5 gola atë që të kuptoje që Bajrami ishte kishte kod të fushë. Po po ta them për këtë gjë ta them. Do të psoje 5 ti që të kuptoj. Po kuptoj që pse po ndodh më gardi, o gardi. Në rast se skuadra jon, se përmendën edhe Neville, përmendën edhe Armali, përmendin të gjithë që gjithë edhe Nesti që e lezuam euforin e fillimit nga ato intervista e çik, jo kështu pak nga larg. Euforia kur shiten biletat gjitha në Angli, është nderi më për futbollin shqiptar. Apo jo, edhe i hona në botë, kur shef mush ku që zi, gjysma anglesë, gjysma shqiptarë, është krenari. Dhe ti futesh, të kalon e ofori, kjo ishte, sepse në pjesën e dytë, Anglia edhe dy gola tjerë, ki ishte qef me i bosi, hynë lojtarë tjerë, a i grillish... Po pa tjerë, pa tjerë. Nuk kanë anglesë, në dalim, nuk kanë falje. Po se tregoj sepse hyre me frikë, lujtë ndryshe, lujtë i mbedhur, lujtë që më shkojshën në... E përsëris, mos shkojshin golat edhe në pjesën e dytë. Unë kam vetëm një problem, Sule. Unë kam vetëm një problem. Unë nuk arrit dot kuptoj vetëm diçka, që më kalon shije të tillë. Si ka mundësi që nuk e di pse a e ka media këtë detyrë për ta bërë, a e kanë bërë bashkëpunim me federatën, që më ngrihet gjysore para fillimit të ndeshjes kur ekipi është në fushë, dalin njerëzit e stafit dhe japin intervistë. Kjo, fal, ta mbaroj. Kjo për mua nuk është normal. Është detyrim, është rregull, është rregull. Nuk është normal, po pse? Është rregull gjithë. Një stafi thotë më shumë se kontrata, se ka besoj për dy veta këtu, se ka për dy veta, nuk i referohet atë. Ka një problem, ka një problem. Unë e di që trajneri i kombëtarës del dhe thotë çfarë strategji e ka. Dej sa i thotë, disa si thosë është strategji e vet. Del mas neshës dhe ma përgjegjësinë e humbjes totale dhe kur ka fitore ne ndan me siç është pjesë e lojës apo punë. Por si mundet të është i dali një pjesë i stafit dhe i thotë që shifë nëse do të mbaj këthe. Dele i tjetëri thotë do të bëjmë kështu. Mu nuk më duke që qikë profesionale ka punë. Nuk mu dali njërës e stafit dhe t'japin komend kur qunat janë gati më lojë. Kujt i emocion dhe garkes psikologjike shumë e madhe. Kujt i referohet? Kujt i stafit. Dy trajnerët. Dy zonës trajnerët. Se duhet të shkasë. Është angazhim mediatik i detyrueshëm. Shiko pse... Ose duhet marrë një linjë. Një ditë. Ja, ja ta sjeroj Pano, se Pano është nga që është right holder, se që drejtës televizive di më mirë, po kështu dhe unë, po ta sjeroj Pano. Ma ndërpreu, së tarë ova ma përgjë. Jo nuk ta ndërpreu. Po Pano, të lutem për sjeruar dhe se do shkim publicitet. Po. Se dalin në zonës trajnerët para ndeshjes. Një ditë para ndeshjes, del gjithë një trajneri që thonë strategjinë ndeshjes. Kurse 20 minuta para ndeshjes, UEFA të jep mundësin që të marrësh një antar të stafit dhe gjithë një nga ekipit tonë kombëtar kanë vendosur që të dalin zvëndës trajnerët. Për shkak se jemi dy televizione që kemi të drejtën televizive, her pasere dhe për të mbajtur të drejta televizive, nxjerrim ose Alin ose Bulkun. Këtë radhë, zakonisht kemi zgjedhë të njëjti, në? Këtë radhë kishim zgjedhë të ndryshëm. Dhe është ajo që thua ti. Do të jenë koherent. Pastaj, se si janë me njëri tjetrin, antar e stafit teknik. Po një strategji dhe mund të bëjë korrencë. Po tani për të thënë atë gjë tash. Dipse pa në mund duket se ka të drejtë. Shumë se ç'duhet të bëjë. Ose si do bëhet, ç'do bëhet, ç'do bëhet. Mos i largohemi çik. Jo, jo, kam përshtypjen që nuk humbën gazetarët në këtë ndeshje. Jo, më jo, s'ka lidhje. Ka lidhje kjo. Një sekond. Po. Ndeshja e përgatitur keq. Pse e përgatitur keq? Si fillim, neve nuk zhvillojmë një seancë servitore në Wembley. Wembley sido që të jetë është një stadium mitik. Pra është një simbol i futbollit. Sido që të jetë, lojtarët e ekipit kombëtar duhet ta shikojnë Wembley, ta shkelin, të bëjnë stalen, ta lejojnë. Nuk është detyrim, është detyrim, është detyrim, do të bësh ndesh. Ta iri, është detyrim klasik pse ka 5 minuta ka ndodhur se bëndëm. Nuk vendosëm që ta bëjmë aty stërvitjen një ditë para. Pa nëse ka ndodhur. Nuk e di, pra, po të themi pse. Është stafi i ekipit ton kombëtar që nuk e ka pranuar, nuk e di, është nuk është se Anglia ka thënë që këtu nuk stërvitesh. Jo, absolutisht. E dyta, konferenca e shtypit e preku pak në Vili. Para ndeshjes. Skandaloze. Thot që trajneri thot për një pyetje për trajnerët italian, thot Capello këtu në 60-ën ka shënuar gol, ka fituar Italia. Panucci, ai Mancini pak javë, pak muaj më parë fitoi Evropianin, non c'è due senza tre. Pra ti tani po bën një paralele me ekipin e Italisë me që jetë trajneri italian. Të thuash nuk ka 2 pa 3, pra neve po vim këtu në Angli ti referohesh ekipit të Italisë, për mua është prap gabim. Dhe kjo prag ndeshje duhet t'i referohem një se konferenca e shtypi e thash dhe në RTS të De Biazit para ndeshjes me Francën në Ren. Nuk e di ke qenë jo, prezant apo jo. Aty jo. Para ndeshjes De Biazi thoshte: "Unë nesër dua që nuk e di ku do zë, ku do gjej vend pas goleadës që do psoj me Francën." Ndeshja
ka dalë 1-1. Pra nisej që do psonte Goliad, luante me gazetarët që ne do marrim Goliad nesër, ne do trëmbemi, ne do dhe dilte rezultati me presionin, ulte presionin ka shënuar Mavraj, mos gaboj edhe para së. Jo, më jo, është frika, pra, është frika, frika reale që përkthehet me përqendrim. Me përqendrim, me kujdes. Starova thot, stadiumi plot, Anglia super motivuar e tjera me radhë. Po pse si ishte Francë, Shqipëri në Evropian? Lida. Si ishte stadiumi? Lida? Jo, jo, sa është për tonë. Kur e bëri golin Franca në Evropian? Minutën e 89. Po, panon, golin nuk, e pa. Nuk e thash, atë e thash si faktor 2 mas unë them si para përgatit e të deshje. Ungarin, ta thash si motivim më tepër, ndoshta për Englesë, që kanë respektu dhe ato, po më e madhe ishte Brazil me Ungarin, edhe mbyllja, siç po mbyllin gjithë që duan ta mbyllin sa më parë. Po, Lida, përpara se shkojmë publicitet. Po, ande. Jo, përse vjen vetëm 1 minutë. Po, patjetër, patjetër. Starova. Starova, okay, po, Lida. Kam edhe është edhe në formë diskutimi këtu për panelistët, po edhe për opinionin publik patjetër. Unë pëlqen, mënyra se si mund ta mund ta parashtrojmë këtë pyetje, ndoshta ta trajtojmë këtë pyetje. Faleminderit. Edhe bluja të shkon. Ka disa lloj filozofisht në futboll, ku ne i dim, po më të njohurat për opinionin publik edhe për gjithë, janë Gegenpress, që e përdor shumë Klopi. Gegenpress është futbolli që specialistët u e din, momentin që ti humb topin, ti preson gjithë fushën. Në këtë ndeshje, pjesën e parë, trajneri reja ndoshta veprojnë këtë mënyrë, që ta në çdo të cep fushës shkojë edhe të bëj pressing. Është Tiki-Taka, ku Guardiola luan shumë me topin poshtë, por në momentin që humb topin, se bën dot gjithë tiki taka. Momentin e bën vetëm skuadra të madhe. Në momentin që ti humb topin, tiki taka mund bëj Luksemburgu dhe Shqipëria. Shqipëria mund të mund ta bëj me Luksemburgu, më ne jo, do të bëj pyetje. Do të bëj Luksemburgun. Tiki taka është momenti që humb topin 4-5 sekonda, 4-5 sekonda edhe rivilit. Odi disa prej personave. Po. Tiki taka në 4-5 sekonda, masi ti humb topin, shkon të bën pressing edhe ta rifitosh topin. Nëse nuk rifiton, e gjithë skuadra vjen mbas vijës topit. Dhe versioni versioni tretë është katenaçi. Kur minimalisht zotrimi i topit është 70-30, pra kundërshtari nuk del dot edhe me dash me dal, po tri aty, prandaj është tiki taka. Them disa filozofi. Po. Edhe kam i pyetje në fund. Unë vet e kam një mendim për këtë analizë. Është edhe katenaçi. Themi futbolli i Debiazit që përdorim me Shqipërinë. Që ne të presim, mos ta vrasim ndeshin 100 minutat e para, se nëse ne Anglia na shënon shpejt, na shënon dhe dytin dhe tretin, ne vrasim ndeshin. Ne duhet rrim në lojë. Mendimi im personal, unë do të përdorja në këto ndeshje me skuadrat nivelit të Anglisë edhe skuadrat e nivelit parë, po themi, do përdorja futbollin e Debiazit, do prisja që deri në minutë fundit unë të kisha mundësi. Sepse një sekondë më tepër kemi si çega i Debiazit për kjo futbolli sot. Po flasi të kuptohet për po çdo skuadër të kuptohet si pëlqen sura kur ta dëgjoj. Kuptohet për opinionin publik. Okej, bëni mirë, bëni po tash të kuptohet për të para ti të bëj pyetje. Të tretën, sepse po të tretën kuptova pyetjen, e kuptova. Të tretën. Çi mund bënim ne më mirë këto nga këto tre gjëra. Ta ta bëjmë pyetje, bro. Po e bën. Jo se duhet ti marr zonatin. Jo, nuk ka problem, s'ka gjë. Pëlqen se ke energjinë fortore. E udhë për diskutim. Sa i përket foltores... Të lutem të pyetja. Unë nuk jam i foltores. Unë me dakord me regullë, të e dim se dukesh. Por, normalisht, pyetja është, qëfar do zgjidhim ne për këtë ndeshje? Qëfar filozofie lojë do zgjidhim? Ok, mirë, qëfar do zgjidhim për këtë ndeshje? Do ishim, do bonim pressing gjithë në gjithë se fushës, do luanim futbolin si, po themi, nuk kemi shansë si tiki-taka, apo do të presim... Do të vazhdojmë pas publicitetit, duke vazhduar të qëndruar tek çështja e pjesës teknike, jo në aspektin që Gjoka theksoi, por nuk e kishte me pjesën e studios, po me atë që ai e ka perceptuar si masakrim që është bërë ekipit kombëtar, por duke u ndalur thellësisht tek ajo që ne zgjodhëm të luajmë. Natyrisht Pano më thon nga zyra e shtypit që rruga ka qenë 2 orë gjysmë dhe nuk garantoi eskort për në Wembley, prandaj nuk është vendosur që të bëhet stërvitja në Wembley. Ky shndrimi, gazetari në Wembley e kisha vënë 500 metra larg Wembley. Të zgjidhe hoteli gazetari në RTS e kisha vënë 500 metra larg. Dhe kisha lidhje direkte gjithë ditën nga Wembley. Unë që kisha punë me media, në, jo ai që luan futboll. Publicitet vim pas pak. Mirë kthehemi në studio, jemi në skaner për të folur për skuadrën përfaqësuese me Sulejman Starovën, Evil Deder, Nest Gjoka, Andili Lapano, Gjigjo, dhe si për eri djathë, Ermal Tahiri, në pozicionin aktiv si djathë. Mirë, vim dhe
flasin, natyrisht edhe për qëndrimin zyrtar, që për atë detaj që u përmend këtu, që me të drejtë panoja theksoi që nuk u bë stërvitja tradicionale në Wembley, qëndrimi zyrtar i Federatës Shqiptare të Futbollit theksoi nuk është bërë stërvitja sepse nuk na garantoi eskort policie dhe rruga shkonte mbi 2 orë e 30 minuta. Në rastin konkret, hoteli nuk e zgjodhën ne, e zgjodhën ata, por urdhë. Tash ku ka diçka, s'ka mundësi. Nuk the përgjigje, si do nisi. Atë, vim këtu. Nuk ka fillu. Atëre. Po pse nuk e nisi? Okej, në rregull. E nis nga më i madhi, në rregull. Ja, ti provoj me eskortën. Jo, jo, provoj për një seri ka bë edhe profesor Staroni në vini ka pas trajner. Shikon lidhen në një taksi si moderator. Ka pas fatur. Po, Staro. Ne kemi pieno tempo të ti për diskutuar dhe Nita prapë ngreti pyetjet për të marrë pjesë edhe ai vetë edhe në të tjerë. Po natyrisht. Është. Gjithë ata mirë specialistët që kur përgatitet në nesh, kur fitet për futboll, kur organizohet në këto nivele edhe kaq të larta, janë shumë të rëndësishme herë ana psikologjike. Se kur themi përgatitje ne ajo shprehje vazhdon që na kanë thënë ato mësuesët tonë parë, që në qofë se nuk e pregatit gjithë javës, e ke lënë për ditën kur bjen bilbil me fillu neshe, ti nuk mobilizohesh do të ma. Ka marrua e punë. Shtu që kjo nga tronë punët e tjera. Ta shi Katenaqo, Lila, është një shprejë që përdorin tjeret, po Katenaqo ka shumë vite që ka vdek. Se Katenaqo do të thotë këtë gjotë, që të filloj neshja dhe të mbaroj, dhe ti të sulmosh vetëm e i lojtarë. Shtu ka qenë Katenaqo. Por sot, duguria nuk është vetëm e të bjasit, po gjithë trenerën, gjithë botën, që kur topin e ka, dy faza ka loja, ti këtë zotrimin e topit, unë marë pjesë me gjithë skuadrën time në fazë defensive, nuk lej, mund të lej në i pyk, në i sulmuz vetëm që, po dhe ato futën mrena linjës topit. E në të kushe kur ti nuk e ke bo këtë logari, po bëndë, pasaj ajo të nga tronë edhe anën teknike, taktike, edhe fazën defensive. Në nëse ti ke frikë, si unë i thash panos që, në pjesën e dy skuadra hynë me frikën mosashin 8 dhe 9 dhe bon punën mirë, sepse po grilli shynin, po hynë tjerët, mirë dolin titularët, po ato titular janë, edhe nuk arritëm me bon e gol, nuk kësë nuk deshëm me bon gol ato. Kështu që, për të vazhdu logikën, në kushet kur ti nuk me këtë mazë dhe thu që unë të të lyqë si barabartë që ato, se ti bukre, fillohë me po presion lartë, kur patë një dy presionet që ka leje që të zunit, po, ta shi, koha kalon, kur topin e mera inkra. A i raketa, James i kishe, dhe shqia ty në pesë që është Trashi, është Kumla, Veseli dhe Ismaili, edhe Hysaj, pesje. Një nga sulmuesët të dinë bëjnë kaqen, edhe të filloj dy kundër dy shinkra. Po jo të dalit tek për tek me Trashin a ju, dhe mas Trashit këtë edhe një 5 metrë tjera që të mori prapë super gjiro, dhe kjo ishte ajo që ne në fazë defensive, pastaj edhe me gabimet individuare më mrapa që, kejnë, thot, në vili me drejtë, nuk mund të shofë që një rriti nga veni, nga konrët, kënë eshë më rrëvishatë, dërë dërë. Edhe lojtari me kuris topi nga mraba, lojtari komtares me shpin, nuk kënë do topin, po shqef që të bëjë kjo, dhe e papas e më rjetë. Kështu që, këto janë disa nga pytet që të nga tronë, se po nuk e pregatit e skuadrën. Euforia fillon, i dhanë shremë i gjithë. I ka hy, për mu kanë qenë o po të talë në kolë, po ka qenë me vërtej ashtu, nuk është se ka pasë në strategjie. Po ti, ku ka litarë në jemi vetë, se ku përluj vetë. Po si mund të thyshti, nuk e puna krasimin kotë, Italia sot kampionë e Europës me Anglinë. Të tre më te për kjo skuadrë që se ka marrë se kjo. Pse, se ti di gjëndin aktuare, nuk janë ajtë shpetë, me dublime posësh, me tre linja mbrojtje, ti mund t'i bëshbalë, po ne nuk hyme këte dhe pa ne e pagumë. Edhe, se kishim jeng super të motivume, të pëshën autokritikën e Ungaris, të vlesun prapë, grilesh, a ju autori Gjonit, Maguire, e bëm ne Shqiprin të vogën, jo se është e vogën Shqiprin. Mi gjitha të, duke më betur të. A shumë rëndësishme, kjo, ma kalohë për jerë këte, të thot, a ju ka nevojnë... Ma kalohë për fillove duke më shpikë, në bërë Koverçano këtu. Po Koverçano, pa ne, kur të them Katenaqo, asin nga ju nuk e ma men kusho Katenaqo. Dekord. Po se ma një men praktikisht. Mi e prapa e thëm të koncentrimi kohës, nuk është e ta kalohë për shpikë. Kur të thot me Maguire, kur të thot që të vogën e bom ne, se ma i men nezi në bonet vegjit vare, mu? Po, mos e nga tërë se harën. Jo, më thot që harën, pa, ti referoj i letarit relativisht malë që është ashtë që thot, arret, në Shqipëria nuk është e vogën, aje që patu.
Por, e bom, ne... tuk e mbetur këtu tani, të lutem, me që jemi në këtë prizëm, nest, më marrë së punto edhe, edhe nga... Jo, një sekundë të doj angë, jo, ato tre pikase, e kam e rakë. Du të dalë të këto pikase, më... Po e përfshi, si që përfshi shpesh edhe kolegun Juliaga, mos ndoshta rishtimi 5-4-1 në Tiranë, që nuk shkoj keq, ishte më pozitiv dhe këtu me një 3-5-2 në Angli, thot, po, në rezultoj më keq. Kush e thot, jo, kush e thot? Po 3-5-2 që fazë defensive është 5-5, minimalisht 5-3-2, po 5-5-5-4-1. Nuk është çështje për mua, nuk është çështje se si ishim trashtum. Çështja është që ne si skuadër bëm gabimet tona që në kryetherës, që sa filloj starti ndeshës. Ishin gabimet mëdhaja, ishte gabime e mos ekuilibrit skuadrës, sigurisht ato janë gabime sepse do flasim ana taktike. Por sigurisht ndaj një Anglie, me këto lojtarë, me këtë shpejtësi, me këtë forcë, me këtë mentalitet. Unë mendoj që duhet të ishim shumë të kujdesshëm. Nuk është turp sot. Sot po shohim që në futbollin modern, momenti që s'ke topin, janë të gjithë kujdesshëm midis zonës 2 dhe zonës 3, që i themi ne. Që mos lejnë sa më pak hapësira dhe këtyre lojtarëve kaq shpejt ti mundohen ti mbyllin sa më shumë hapësirën për para portës. Sepse janë lojtarë me shumë cilësi. Dhe mbi gjitha, duke pas këtë cilësi, ato edhe duke ja mulluti si filozofi lojës, ja vështirësosh sa më shumë filozofinë e lojës që ka kjo skuadër, ato prapë me cilësinë që kanë mund bëjnë diferencën, sepse ta bëjnë diferencën. Sepse unë kam një eksperiencë time me një nga ekipet më të mira angleze. Ta bëjnë diferencën. Pavarësisht se ti do mundohesh ti mbyllësh filozofinë e lojës, si e çarkullon topin, si e ka armën e fortë, ku do të çojë topin, e lu shpejt, e lu ngadalë, ku e kërkon. Po ta lexonim ne një gjë tjetër, do të thoshim ne nuk kishim çfarë bënim, se ja bëm. Po, nuk gjej vërejtje. Po pra. Po ne po gjejm shumë vërejtje këtu. Kjo është ide. Kështu që nga ana taktike duhet ishim tregu më dinak. Mos kishim kalu me idenë që duhet dalim pressing para. Që të dalim kjo filozofia antit gege pressing, është tjetër çështje. E pressinga e Liverpooli, po Liverpooli është ka ekipet më të mirë në Europë. Jo, më jo, ka shumë, shiko. Ka shumë gjëra, Ne duhet jemi të kujdesshëm, ne jemi një skuadër, jo ta mbaroj. Po kjo nuk është se nuk ndodh, po një skuadër e bën 40 minuta, ti 5 minuta mund ta bësh. Ne një goditje ose favor këmbë, edhe del me gjithë. Edhe nuk ton sulë. Ose hop thesh mbrapa. Ose pressingu bëhet në të gjitha linjat e vllaqit, të shkosh përpara, ne nuk ne ndamim dysh, ne kemi ekuilibër. Po pra, nuk është çështje. Ne kemi se s'është. Por ka një gjë. O do shkoj gjithë ekipi për pressingu, shko vara. Ishim gjatë. Ne më duket se po diskutojmë. A diskutojmë për këtë? Po diskutojmë. A diskutojmë për këtë? Për këtë fakt. Po merrem me gjërat. Kush ka mundësi ta bëj këtë gjë? Ne kemi ishim euforik në momentin që ne ishim euforik. I tham to. Jo, jo, po pritet. Ajo s'del dot më ke teknika, po pungoja ajo. Jo, jo, një sekond. Se ne po merrem me disa gjëra që i ke në fund fare, çdo futbollist është një qenie humane, nuk është makineri. U shtu butonin ditën, jo, rapi bilet dhe do ai do ndryshoj pastaj. Ai është përgatitur gjithjavën keq, psikologjikisht. Eksakt. Shofësh ti golat të tretin, atë katën, s'pojmaj me ndani, treshja jo në mbrojtjes, këto janë gabime trashanike. Veseli këtë cemi 16-es, Ismaili këtë cemi 16-es, Dermaku vetëm me Harry Kane. Edhe i këtë cemi pa gjëfarë. To gabime janë shpaqë, ne kemi vetëm i lojtarë që është Gjim Shiti, që është i kompletuar dhe që është nivellet larta. Ne kemi pas vrejtje her pas e për gjithë. Lëri më mungesët, i thamë, edhe mungesët, edhe kumëllën dhe këtë. Po ti nuk e mbledh dot më skuadrën. Pra, skuadra nuk mbledh dot më skuadrën. Sepse në momenti që ti kishe vetëm dy linja në fush, pra kishe mes fush sun që hypshin lartë dhe bënë impresion, dhe pasaj kishe një treshe mbrojtje aty, ti falë anglisë, 20 metra fush, i thoje Sterling dhe Jamesit, nisum sprint, a ju loj kujdesi do 5-4-1-shin. Ky pra ishte zhvillimi i ndeshës. Se 5-4-1-shin do t'i krejoj të tre linja. Erdhe të ylli pra. Ka lidhje për këtë ke pjesa, ka lidhje të ylli. Si si? Erdhe të ylli pra. Po ylli nuk e kuptom, co thot me tre. Mirë pra, po të erdhe pra. Gjithmon kemi qenë me 5, po ti po të shofësh gola ti e me 7 lojtarë mrena 5 match, edhe ti mërë golin, ti lojtarë ti ke pas, po nuk di më vendos. Për shumë arsye, se kanë dhe defekte, kanë defekte kolektive, kanë defekte teknikës individuale. Nuk jam dakord. Po si e dakord? Psikologjikisht nuk ishin gati për këtë ndeshje, për këtë skuadër, për këtë stadion. Pas dhe nishë që kanë bërë shumë njërë, nuk jam dakord. Si e dakord të avashdojmë që këtë debatit? Në jo, nuk janë ajtë të dobe në tarë të më burë, sa të bëjmë të kapime. Oke, oke, nuk du me të këndërshu, ti kemë enimin të. Do flasim konkretisht, se që kemi thënë këtu? Kemi thënë që Gjim Shidi është një që, s'keqa e mësomatit, a i është një lojtar, që kemi qenë dilem, kemë mbrojtë si tretë. Kemi thënë Tashi Smailin, kemi thënë Mihaj,
para kumba para jo vetë jo duke llogarit kumbull duke llogarit kumbull me paraqitjen që bëri duke llogarit kumbullën dhe Gjimshitin ne kemi qenë problem për mbrojtjen e tretë dhe është vendos neshën e fundit para fundit është vendosur që e vazhdojmë lut me këtë ne kemi pas probleme ne probleme nga krahët e kemi pas ne kemi qenë kënaq edhe me hyrësën që kemi un kam respektin më të madh se luam skuadra të mëdha në Itali edhe në kokur opinionin kërkon shumë të bëjë ai. Ma thua më zirat drejt skredës. Ma thua, jam duke skredë. Jam duke të argumentuar që ne kemi këto probleme. Kemi edhe në fazë defensive. Faktikisht Hysaj mund të ketë pas problem për sa i përket sepse edhe është ndryshuar skema. Do me pjesë ta bëj vetëm fashën. Unë nuk duhet ta përqendroj këtë njerëz. Të përmenda. Jo. Ne si do të do të nxjerrim tamam atë arsyen që ne kemi pas tot, ne kemi marr gola edhe për fazë defensive, rang, reparti. Jo vetëm thjesht gabimi individual, se gabimi individual është më kollaj, nuk ndodhë qpesh. Po ne në janë qfaq të, ne në janë qfaq këtu në Tiran, ne janë qfaq për Ungarin këtu, kër Ungaria ishte marume, ne prapë mi top gjati, ma në imen ato që kemi diskutu këtu apo jo, vendose gabim tu, vendose gabim tu. Se erdi, në thëmë se erdi e burë, na jebim në një tjetër. Kush pëse erdi? Ta thamë pra anën psikologike, një, kuptoti, po, qiko, unë kur pash formacionin, po, ajo është e para më qëtë, e thamë ne, ajo nuk le me analizu në eshe, më ti kur po të mungoj mobilizimi, ore luj, po të një skuadrë elitës në Shqipëri, luj me të fundin, duhet të filloj analiza, po, nuk qesh pjerdi 100% si që ka ajo dhe ti, do filloj që dosh, po, duhet që dosh, mund përqeju formacioni kur e pash, me thonë drejtën. Më pëlqeu se nuk gjeta në zgjidhje tjetër, kuptoj pavarësisht se zgjidha më e mirë. Do ne mora vesh që broja për shembull nuk e di ja ka kërkuar me lidh formacion, është si enigma ajo puna largimi atit që nuk vjen dhe këtë nesër tash se duket ka shpatë vështirë. Kjo është pjesë tjetër, po them për formacionin ishte më i mirë Muçu. Më i mundshëm, kuptoj. Me defektin e madh të Gjimshit, që sa ti vetë. A diskutim? A diskutim? Se kush? Ora unë po them fillimin. Ka qenë emra apo asnjë? Apo fa emra? Po qenë ato që shumë fushë, ka qenë ka më. Bajrami, ama tregun dot çfarë mund të bëj në Wembley me Anglin? Bajrami? Po. Bajrami kur e kemi kur e pa kontarë, unë gret gjithë shtypi pse u hyn, pse shtutet. Pse u hyn? Tani që hyn. Tani tash e di që luti keq e luti mirë se s'ka kuptoj. Bajramin unë e dua shumë që të luaj me Poloninë edhe me Hungarinë. Super, po tash. Por me Anglinë unë duhet të marr masë. Dhe çfarë duhet bëjmë tash? Edhe duhet ta ul një nga lojtarët fantazistë, s'më duhet fantazi me Anglinë. Ça topi do kem unë me Anglinë? Që të kem fantazi? Bajramin. Ç'a është lojtar mbrojtës apo? Jo, gjë tjetër, më jep ato tash. Po si ti? Laçi, kisha gjë tjetër, jep tjetër. Çazim Laçi. Qazim Laçi vrapon më burr, çe bën? Me një do të bëri si. Jo, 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 jo. Shiko. Lojtar. Shiko, Bajrami që do të ishim më defensiv në pano. Të lutem. Ishim një Bajrami. Po diskutojmë. Në mesfush, më thuaj lojtarët që do të bëjmë me formacion. Aspekti mbrojtës. Në mesfush. Neve në mesfush. Neve shikojmë mesfush. Edhe me një fazë të shndosh tonën, ne kemi pas probleme dublimesh postash. Edhe pse po na vijnë të lojtarët e ri. Jo me këto dëmtime që kemi pas. Tash Po mos u meni me këtë në fakt në fillim nuk më mbind se Bajrami është hajde shikojmë informacionin edhe informacionin për lutem jo gjum h Bajrami është aktiv tani kush mbron në këtë mesfush ja po ta them unë ti kush mbron shiko tash Bajrami është është se di si luan te Biazi luan te para hyjsa luan te Lidhi do ma desh te ka ja përgjigjen apo ma der prata ja përgjigjen tash ti ti ke lut gjithkohë kështu dhe nuk mund pres te gjithë gjasula u ndeshkush Bajrami ka hyj ku e frenoi Bajrami ka hyj dhe është i lojtar. Ja, nisha më dobët e vetë. Bajrami është lojtar që është aktiv në dy fazat e lojës, edhe në fazë defensive dhe ofensive dhe ka dhe talent për përpara. Po unë po them ti, ti thu Laçi, po nuk je kaq shumë bindës që pas ka qenë gabimi këtu. Në qoftë se do gjejmë gabimin tash ti mas nëshës, ai ta gjej. Është që jo, si do ta fillojshim ne për shembull se cili mund ta jep një mendje tash do thojë ja, do ta japuni me një zonë se fole shumë duket dhe na lën më nazë gjumë. Po folon dashë ne po bëjmë diskutim të ndeshjes. Se në çfarë do bëjë në gjë po se ka listë. Vej pik di që flasim ne vëlla. Si djathtë, si djathtë që je e marr minutat majtit. Po ai që në fillim të ndeshjes. Ideja është që mos pëlqen fare krahasimi, mos pëlqen fare krahasimi Debiazit me trajnerin aktual. Çfarë? Nuk kam nuk asnjëherë nuk shkojmë krahas. Asnjëherë dhe nuk duam ta marrim fare për parasysh, edhe nuk hyra për ne lash kështu. Nuk do të bëj asnjë lloj krahasimi. Trajneri pas suksese. Shën si kam ne. Jo, është problem tjetër ka nikë se praktik që diskutojnë tjerë. Masi vend botës nuk diskutohet ai që ka ish. Sot diskutohet ky që është. Sot kemi lojtar të tjerë, kemi trajner 3 dhe me këto lojtarë që ka ne duhet të diskutojmë për këtë formacion ose për këtë pjesë. Bravo. Tash tjetra. Ajo që mua më bën nuk më bën sens nga gjitha kjo është që
Në qofë se në mungojnë 3-4 lojtarë dhe ne kemi Fry dhe Pompu, që gjithë lojtarët janë dublume, dhe kemi shumë lojtarë jashtë, nuk dim dhe Debjazi, ky Reja ka dhimje kokës e këtë fusi, kë nuk do fusi, mu më rezulton që nuk është kështu me këtë neshë. Pra, në qofë se ne në uvra Barja, uvra ky dhe uvra ky, uvra dhe Gjimshiti Mrapa, ne kemi probleme. Pra kemi mbivlerësu, gjithë në tashmë. Pra, do më diskutojmë, ta diskutojmë tamam çu ç'është. Që sepse këto janë diskutim, atë mos frym gjë se ne frym shumë. Po son si euforik. Jo ne më, jo. Ne si popull të gjithë. Edhe teknik, pa mirë. Mirë, mali jemi një kombëtar. Kaç mundsi kemi ne? Ne po na mungojnë këto 2, 3. Kjo është pra problemi. Ne tani do të bëjmë çu punë, si më dani çu fut. Unë jam më pozitiv për mendimin. Unë pash një gjë që Italia që është kampion. Po çana i tre njerëz ato mungojnë pesë ta. Po mi pra, këtë po Italia. Prandaj shtrova diskutimin në këtë nivel që ne mos merremi me. Megjithatë, ju lutem, të lutem. Ju ka lidhur gjithmonë me dy sulmosa. 1. Ju ka lidhur pjesën më të madhe të kohës, ka lidhur shumë lart. Kjo është e vërtetë. Edhe kur je mund 4-1 Poloni. Po. Ke bën 30 minuta, ajo është dinjitet, dhe shiko. Na gënjeu dikur ajo Hari Han ku ka ardhur se harrojm, ka bëu zoti atë harresën. Po. Që unë do t'i mësoj shqiptarëve si luhet në sulm. As gjë s'ta mësoj, kupton ti? Çfarë? Mrapë ishte, kupton ti? S'boni asnjë gjë atë. Çfarë janë të mirat për t'ia thonë, është për t'u thonë, sepse noti mësohet ndet edhe për t'u bën në nivele të larta që shkojmë kë objektivat e mëdha për çfarë kontroll. Notin pishinë kur çan ndet, po kokë. Po kuptoj pra që duhet bësh edhe futboll bukur jam me Panon. Të lutem, më jap argumenta. Do ta vazhdoj. Po jam me Panon. Po jam dakord me Panon. Të thash dhe numrin e sulmuesve. Dakord. Të thash edhe pjesë shumë të madhe të lojës që lëm lart. Por më mirë. Ato që bëjnë krahasimin me brezat e kalumes afër me jo të largme, bëjnë shumë gabim se kemi pas shumë lojtarë cilësor. Ne kemi shumë lojtarë me këtë skuadër këtu që po rritet. Kemi shumë lojtarë që duhet të rrisin nivelin në mënyrë masive. Mund të ndërri pak? Qoftë me logjikën tuaj. Ju po thoni që po luajmë lart e po shënojmë gole. Kemi luajtur aktualisht. Unë shoh këtu Angli, Poloni. Dhe shoh që ne kemi marrë 15 gola. Po normal. Na ka bërë gola San Marino, s'besoj, ëh? Hungaria s'na ka bërë? Jo. Andorra s'na ka bërë. Si 15 gola për 3 nesër kemi marrë 15 gola? Me nivelet e larta ajo që thot Panu, pra se do dal këtu tani. Ne luajm 5-3-2 apo 3-5-2. Brenda në formacion ne kemi minimalisht 6 deri në 7 mbrojtës. Se edhe Gjasulin nuk e kemi në fantazist. Jo. Ë? Kur e kishim dha Brazhin aty, bëshim kalonim ke 7. Tani si po luajm ne mirë? Më është çështë kontrastimi më ti. Jo, pra, çështë kontrastimi. Po, këto janë opinione. Bëj oponencën direkt, ne po themi që nuk duhet të kundërshtuar, jo, ky është fakt. Jo, ky është fakt, nuk duhet të kundërshtuar. Është fakt, të lutem. Ky është fakt, nuk duhet të kundërshtuar fare. Është opinioni jote, ai është tjetër gjë. Nuk e kundërshtoj. Po luaj me dy sulmusa. Po ne kena ca ansor, më ka mërmollet i shofës, ku janë ata? Do luajnë ata ansorët tamë? Shikoj. Që kanë tip janë çmion me fare të mos ka trojm nivelin. Jo, po bëja krahasimin që po thotin për Debjazin, nuk kam lidhje asnjë me Debjazin. Se kemi qenë me hyrën neve. Pse jemi ke trashi që zunë vënë informacion me Melianin, sepse kanë pas karta bianca në çdo neshje, kudo që kanë luajtur me dal përpara. Në fazë ofensive. Kemi shpejtësinë me këtë? Jo. Funksionon kjo skemë? Jo. Po kush jep garanci? Vetëm jo më vin përgjigje me pyetjet që bëj. Jo, kaq po jo. Funksionon rreth skemë. Ka një gjë, ne dha garancë për krahasimin që ti bën me Debjazin. Se ka një gjë se kapi Osule, kapi Çimeli, e kapi Nevili. Do presim pak. Ermal, do presim të shkojmë publicitet. Patjetër. Ata thënë lajmin po. Do ta jap ty fjalën direkt. Do ta sqaroj pastaj. Broja është shprehur tek rreth i ngushtë, sa dihet ky trajner, unë nuk di. Edhe unë të e di. Ka divorc, nuk vjen. Edhe unë të e di që Armando Broja është shprehur që nuk vjen më në kombëtare për shkak të sa dihet ky trajner, jo, jo. Marrëdhënia ka qenë sepse ka qenë problematike, edhe është diskriminuar nga ky trajner që ai lojtari dha 6 pikë. Publicitet.
Mirë, kthehemi në studio. Kthehemi në studio. Në fakt, pano, kjo do prodhoj pak hilaritet, nuk e di. U përpoj federata të jepte një lloj. Një sekond, lutem, do vim këtu Starova, mos ta çështja e brojës sepse përbën kazo, është rasti i dytë mbas Grezdës, në mos gaboj. Tani, ka një se Grezda jo nuk është prerur kështu, po thjesht Grezda është është bërë blokat nga trajneri. Edhe kjo është nuk është 100% sepse duhet cituar gjithnjë lojtari, ëh. Po burime afër konfidenciale të lojtarit, por duhet thënë që marrëdhënia Broja Reja nuk ka qenë kurrë një marrëdhënie dashurie, po themi. Ka ndodhur disa raste në Poloni, u di që lojtari ka lënë seancën turvitore duke hedhur jelekun në mes të stërvitjes. Dhe kjo ishte një nga arsyet që ai është lënë në stol, nuk e ka filluar nga minuta e parë. Reja patjetër që futi titullar në ndeshjen e parë me Anglinë, ndeshjen në San Marino titullar, dhe nuk ka qenë Brojës këtu, nuk ka qenë, ai ka rrit konektivitetin qoftë ka bërë, se unë tash po e marr vesh që ka udhë lekun, pra ka rrit 22 tjerë ndaj trajnerit. Po, dhe në momentin që e fut në Hungari, shënon gol. Po. Pra, janë momentet që shënon gol këtu me Hungarinë, ne marrim 3 pikë, shënon në Hungari përsëri 3 pikë të tjera. Dhe Broja ka kërkuar gjithnjë të jetë titullar. Ndërkohë që po ta shikojë edhe mbas ndeshjeve, nuk është se Reja e spostonte gjithnjë vëmendjen, nuk e kalonte direkt te Broja. Thoshte duhet të rritet, duhet të ul kokën, duhet të mësoj. Pra edhe pasi ai i jepte pikët e fitores që xha ja dha, prap nuk ishte nota pozitive dhe të thoshte 10 me yll për lojtarin për Brojën. Pra ka qenë një marrëdhënie e tillë. Dhe kjo është arsyeja që ndoshta ne e themi që është i dëmtuar, lojtari ka luajtur në kampionatin anglez javën para se të vinte kombëtare. Ka luajtur 10 minuta. Për pos aspekteve disiplinore, kishte probleme. Ka një diçka. Sikë patjetër sport, një diçka dhon. Jo patjetër, Lila. Ka diçka, është fakti që e thën mediatikisht. Ndoshta ti ka nuk mund të jetë kaq, po në aspektin e trajnerëve, okay, është qendrimi i tyre. E thën mediatikisht është lojtari që mori dy ndeshjet e Hungarisë. Apo jo. Nesë nuk ma mundot. Po s'ta mos është fakt. Me veprime individuale. Në vlerësimin tim, Broja është një nga futbolistët më të mirë që ka ekipi kombëtar sot, ka një kualitet jashtëzakonshëm, luan kampionatin më të fortë në botë, luan në Angli. Është një lojtar që gjithsecili me lojën e tij na ka krijuar një farë respekti. Por fanela e ekipit kombëtar është e shenjtë. Me fanelën e ekipit kombëtar, jo Broja, po kushdo, nuk duhet të veprojë në të tilla mënyra. Duhet të jetë i durueshëm, duhet të presi, sepse në fund fare, ne mund të bëjmë shumë filozofi, mund të themi shumë gjëra, por në fund fare, ne kemi një ADN që duhet ta ruajmë fuqishëm këtë ADN. Ne kur nuk do kemi një lojtar që do na nxjerrë nga situata, do kemi kur një Cristiano Ronaldo, një Messi. Ne duhet kemi grupin. Grupi duhet jetë forca jonë më e madhe. Pra, fanela e ekipit kombëtar, un jam një nga anëtarët e ekipit kombëtar ku kam luajtur mbi 70 neshje. Dhe fanel është e shenjtë, jo vetëm për mua, po për çdo shqiptar. Unë uroj që Broja mos ta ke thënë kështu, uroj. Do duhet dali publikisht e ta thotë, po për mendimin tim është gabim. Në kombëtare, kur vjen kombëtare, është i soj sigur dikush është kojë vullnetar në luftë për vene vetë. Sot është kombëtare, është futbol. Në kombëtare, në qofë se dhe shkosh me idejnë që të përfitoj nga kombëtare, është gabim mendim. Në qofë se dhe shkosh t'jap gjithçka për këtë kombëtare, kjo pasaj është dinjitet dhe krenari. Unë mendoj që Broja është shumë i talentum, Problemi është që ai djalë ka nevoj shumë që të rritet akoma, të rritet psikologikisht, dhe pastaj të kuptojsh çdo të thotë, ti jesh lider të fush dhe të respektosh atë bluzë që quhet Shqipëri. Shumë e rëndësishme kjo, nuk ka lidhje as me trajnerin, as me shokun, as me babën, as me familjen. Është çështje kombëtare dhe dinjitore. Është dinjitet, kombëtari është dinjitet. Inshallah uroj mos ta ke thënë se është shumë i vogël për ta thënë këtë. Mendoj unë. Uroj mos ta mos jeta vërtet. Kishte një dy pyetje unë me të drejtën, po për këtë Brojën është një nga sulmuesit më të mirë që kemi neve. Është mosha, duhet ta marrim parasysh. Është karakteri. Vërtet kombëtari është dinjitet dhe unë jam dakord. Vërtet është shenjt dhe jam dakord. Po dhe lojtarët që lynë kombëtar janë shenjt. Për çdo lloj treneri dhe për çdo lloj stafi. Pra dhe Broja është i shenjtë për ne. Për sa i përket lojtarit dhe çdo lojtari tjetër që merr pjesë kombëtar. Sepse përfaqësojmë vendin tonë, e përfaqësojnë atë kombëtarin që kemi neve. Ai lojtar ka treguar pavarësisht moshës, pjekurisë dhe gjitha gjërat e tjera
që është lojtari që ne mund na ngrej dhe lojtar më të mirë se ai në gjithë vitet ne nuk kemi sulmues me cilësitë që ka ai. Forma e tij ka treguar që është në mënyrën më të mirë, dhe ndoshta ai priste që të lutë. Për vetëm arsye se ka bërë dhe ndeshjet e fundit gola. Pra, atëherë, mendimi im është gjithmonë që një person që lun mirë dhe është në formë të mirë duhet të jepet mundësia. Pano, mund të jetë ta mbaroj që se nuk duhet me se kishte edhe dy gjëra të tjera që ishin për diskutuar shumë mirë, pastaj mund të tek. Do vim tek ato të tjera, por rim këtu me që hapëm këtë aneks. Ktu mbarove për këtë kishte për të. Jo, po nga që ka Pano. Jo, për Pano, lutem një sekondë. Në këtë prizëm më krijohet mua. Jo, patjetër, patjetër. Më krijohet mua perceptimi që ky trajner në si e dakord sulë me këtë tash? Mister Rea e ka personale me këtë lojtar. Nuk ma merr me. Ai ta nxjerrim ne këtu tash, do ne na jep fjalën në fenë se çka. Po po un po bëj një pyetje. Po arritëm deri këtu pastaj është e ka, nuk ka personale me të sepse e ka nxjerr 2 herë nga sikleti dhe e ka fundosur 10 herë nga dëshira. Pano. Shiko, mund të ketë, domethënë ç'nuk thuhet në përqarje e gazetareske. Jo, amendësim mediatik është. Edhe amendësime menaxherësh, ka dhe amendësime që kërkonte që ta çonte te Udinese, ky s'ka pranuar, po këto janë pastaj të hym në histori të tjera të marrëdhënies mes këtyre të dyve. Teknikisht duhet të flas. Me gjërat që janë, un gjithnjë shpreh ato që ata thon pas ndeshjes. Un me Brojën kemi udhëtuar nga hoteli, edhe për shkak të profesionit, nga hoteli për në stadium në Hungari, kur ishim në Budapest, dhe i thash sot do shënosh. Po ma dha mundësin, tha. Po duke që ishte shumë i ngarkuar, po ma dha mundësin. Ndërkohë që Reja pas ndeshjes edhe me Hungarin, edhe para ndeshjes me Hungarin aty, thoshte që Broja duhet të rritet, psikologjikisht duhet të jetë, edhe kjo që thonë trajnerët pa tjetër, gjdo trajner në botë thotë, është njërë grupi, pasaj lojtari i përveçëm, por në qovë se ti ke një fori klas, pra në qovë se ti ke Cristiano Ronaldo, që nuk e di është apo jo, sepse është në hapat e parë Broja, atër ekipin ti duhet ta sjellësh rreth ti lojtari. Futen grup, kaq. Do me dhe kjo është veti e trajnerit. Pse Bushi këti i ka marë 100% për shumë me shpresat? Pse ishte... Do me dhe pa tjetër që trajnerët tu edhe lojtarët, ata që kanë luajt futbol, është absolutisht grupi është. Jo, po ka dhe i diçka, perceptimi publikut nes i tifozve, aj si janë, jo i trenerë, perceptimi publikut... Po kishe gjithë stadiumin në Polonin, qa? Jo, broja. Shënuam dy gola. Duhet futet. Jo, mirë, duhet futet. Dhe kemi rastin e Uzunit me Anglin. Dhe në këtë perceptim bëjmë pu, jo se i zdeshte ta bënte Uzuni golin, po ju përsërit edhe me Hungarin e kishte. Me Anglin ke luajtur edhe me Brojën dikur. Uzuni është ka lojtarë më të mirë të momentit në Hungari. Po, është tylli futbollit të Hungarës. Lidhja e tenuatjes golit, pra. Tenuatja golit, në vilë se kishe për të dërryrë pasaj tenis. Jo, s'ka problem. Unë mendoj që kjo lloj situate, ka që veçantë, apo specifike, është në gjithë botën, sepse ka nartë... Dëmë të tani, i detojmë i tjetër kohë komplet. Dëmë të tani, talenti, hedhë poshë gjithë gjërët e tjera. Jam dakord me Nestin, me Andin, edhe me Ermalin. Pra, jam me të dy palet, pra. Ekipi kombëtar, janë simbolet e kombit tonë, është populizmi që ne kemi gjithë brënda, apo atë dashuria jo në madhe. Por nga kraut tjetër, talentin nëse edhe do të poshë, se ne nuk prodhëm talente pa funë, ne nuk kemi Brazili. Se dhe ne e marim, po ta shofim ne, dhe ne e marim si e problematika pa fundme, dhe ne ekipi kombëtare, dhe ne për klube. Pra, pastaj, është personali, kjo që thoni ju, mund dojnë vepi këpytje. Kush është standart i Reas, do të rruj grupin, po pritë se ne na duhet edhe Broja, se ndoshta Reja mund tjetë edhe 2 vjetë, mund tjetë edhe 2 muaj, unë nuk e djetë, nuk jam unë a i që vendosë për Rejen. Unë jam bëj një analistime. Më vret fakti që ka lider kjo ekipi jo në kombëtar, lider. Letar, lider, ose një grup, mund t'jende 2-3 veta, lider. Një borë. Ta afrojnë këtë djalin këta, e a kanë afru këta këtë djalin këtu? Pra se aji mund duket, aji duket, trajneri së mdo, këta së mdo, aji së mdo, unë s'po e marrë vesh, tani, se duhet marrë parasysh dhe faktin, ore, nga vinë këta të qune, se ka të qune që kanë lindja shtetit, janë rritja shtetit, ku janë rrit, ku kanë, nga vinë,
ku po luajnë. Pritë vllazë, unë po luajnë Premier League valla. Megjithatë, duke mbetur këtu, se duhet duhet përfshi edhe kolegun i cili është unë luaj Premier League tani. Edhe kolegun. Jo, një sekond, duke lidhur në momentin që ai thotë se unë nuk shkel, unë nuk pëlqen. Edhe një pyetje nga kolegu Ylli Rakipi, që është në atë studion tjetër të pa ekspozuarit, le të themi barometri eksploziv i politikës këtu. Zotrin nderuar thot në tre ndeshje Uzuni ka humbur 10 raste ideale thot për gol. Po kjo pra është si a ka lidhje me bash këtë lojtar dhe të mos fusësh brojën. Ku e ka Shqipëria një luks të tillë? Në këtë pyetje. Në situatë se këtu ka bërë marrëdhënie, nuk e thash pa shkak. Do të thon ka lider kjo skuadra? Nëse s'ka lider, do është vetëm trajneri lideri i skuadrës tonë. Unë nuk e di tjetë e tillë. Po komunikimi duhet të jetë shumë më i shpesh, shumë më i afër. Ty bi avionit, shkoj atje, tulet me djalin. Është realisht është mosh 20 vjeç është ai. Do të jetë 2001 është ai. E kemi këtë luks, është ti. Ne nuk i humbim dot lojtar. Ore, broja nuk ka për ta refuzuar Shqipërinë për këtë, jo garantoj unë, po do të jetë jemi garant gjithë, por ky është fakt, ai s'ka për ta refuzuar atë. Problemi është tani që është bërë diçka personale. Po pra, kjo është gabim, qoftë është bërë personale. Qoftë është personale, është gabim. Personale, pastaj është problemi i trajnerit kjo. Është gabim me mor një njëri skuadrë ta fuzosh në grup, kjo është problemi jashtëzakonshëm. Unë kam perceptimin që ai ka personale taksative me miniaturë. Te nuk e dim. Dhe fanella e çdo klubi është e shenjtë për lojtarin që është për sa kohë është me kontratë. Eksakt. Kemi dhënë ekip kombëtar. Meqë po analizojmë këtë situatë, do ta fillojmë se deri ku marrëdhëniet edhe vështirësia e Zanatit. Më kujtohet kur ishim me Rakti, Bushi, Tare, Bogdani, se çfarë bëhesh për të luajtur. Nga një anësh harmonia, nga një anësh konkurenca e lojtarëve për të luajtur, to janë vështirësitë. Deri në momentin kemi qenë me shijen e trajnerit lezhshme. Qikalleshi, Manaj. Uzunit i bojsh ven kur shkërqenta atje, njëherë mrojtësi majtë, kur themin 3-5-2, që në fas të tëran një mrojtësi djathë kundër shtari i shpejt, do të shkosh për shdublimin diri ke porta që ka po 3-4 e po të manime. Edhe e mori me dhunë në Thonjza, mori vëndin e formacionit me drejtë, dhe të kemi shprejt në e qindoni, kur në nga kanë thonë, që më pëlqejmë to. Kaloj kjo dhejgjëje, në këto momente, nuk ishte thjesht që Manaj se qa ka nëmë dhe bjasin, thëmë dhe ku ka gabu. Deri në momentin që aji aktivizoj nga 20 minuta, dhe aji për herë dytë, jo vetëm rejas që drejton, që është vendimarsi, për të vendosë kush do të luaj, po i jep një shansë të madhë gjithë lojtarëve të tjerë me pikët që fitohen nga kontributi individual i brojës. Pra kjo është ishte një armë në dorën e rejas për t'i thonë dhe këtyn e tjerëve tash që këymi u ma mori vëndin. Si që a mori u zuni me dhunë, në zori Manaj, a i në momentin kur erdhëm nga Ungaria, që a i bëri golin, a i minimalisht, sa filloj pjesa 2, do t'y të me lujtu, se në moment kur unë jam trener, kam qenë trener, edhe po të më thotë gjithë stadiumin, thotë mu broja, unë duhet t'a dërzoj atë, kur, so, bo dy e rjeshtë, kur, shu që këtu, tu është gabimi atit, që është gabimi dhe kushe ka mësu. Ne nuk i dim. Edhe sepse i ka djekë shumë mos pjesmarja. Ne po themi kur fitojnë, qa kemi panë, qa kemi lezu. 20 minuta gol, erdi momenti që mund të luta dhe titular, nuk lujti, së pakten jepi fillon. Nga 20, që ta marit dhe të funit. Pa të pakten, jo 20 minuta, po të pakten, tu kur ishim, pakten fillimi 5-2. Ta shi është Angli, a i në Angli nuk e ka për ty do të atë gjë, sigurisht që tu fillon dërhyn dhe familia, janë shumë faktor, që seko, sepse broja do t'ja haj kokën rejas, sepse është më i qmushën për ne broja se sa reja, me gjithë respektin e institucionit trajnerit. Kjo është historia e futbolit, me trajnerit hike në pësritar të vazhdojnë? Jo, po kush është trajner, është trajner. Shë vërteta. Kështu që, po Sule. Po shiko se është nga ku situatat. Po Sule, jo, nuk marrë. Me që ne nuk e dinim këtë fakt, se unë di, si që tha e marrë edhe aprovoj në vili edhe Alban Bushi që so këtu, që ka qenë djarë eduku me njërën e tjetës, ka pas shumë problemet gjitha. Po shiko, ikën reja, vjen i trajner tjetër, është problemi modha e që ti thush trajnerit, unë jam për formacion. Sepse bëhet precedent. Sepse
Do jetë problemi ma. A ju në ndi, a ju në ndi, se për jemi ke gabimet e rejes. A ju të duhet punohesh, të gjende format që a ju mos të largohin nga stoli, të patën, dhe të jetë të minuta. Për një e është për atë punë është? O, Sulet, themi unë i gjo... Nuk kemi luksi të ubin të njëta. Standardin që ka reja, a na intereson ne si e kemi luksi të ubin të njëta. Për një e është për atë punë është? Që do të përdori reja, dhe më thënë, ka bërë që ka bërë broja, ne nuk e di, mu nuk e di. Pano thot ka udhje legun atje, atje ka kërku me dhunë formacionit. Gjitha këto, gjdo tre njerë ka standarde vete. Reja ka një mosh dhe një civil që ka i standarde tani që nuk mund dhe tani në fund karrieres, në thonjë za, se të ndosht a i vazhdojnë, a i tani të thujet para një lojtari, kushtë dojtë që tjetë a i. Por, qëfar, ne pretendojmë nga reja, si Shqipëri dhe ne pretendojmë rezultatë mirë në ekipi kombëtar, reja selektorën fund fare. Gerti, për shembull, e ka kapur ekipin me drejtë. Qofse nuk shënon, futë të çunin tjetër që po bë gola. Tashi, se ka kapur shumë mirë selektor, të bëjë një çunë. O Sule, edhe ti, me logjikën që po përdorje, lutem shumë. O Ermal, lutem, ta marrë fjalën telefon. Me logjikën që po përdorje, Reja duhet ulet me atë djalin. Do ta bindi atë djalin 5 minuta. Mos do të them tani murmur, jo, do të them para. Ajo mbaron. Kjo pasqyrë ose ky kuadër që ne po shohim. Duhet gjendë solucione. 5 minuta një kështu një detaj zgjo. 5 shumë 3. Shumë 3, mirë, 3. Ku lund ky broja? Southampton. Sunderland. Southampton, në Premier League. Sa veni Southampton? Premier League, në Angli. Mes të veni. Qa më rëmallë, ha? I sekondo prisë të shpegojtë. Se dje, në në. Apo pa ironi. Jo, jo. E bona pytin shumë të drejtë. Gjithë bonë të djathë. E para një. Ky quni është 20 vjeç dhe kur iku të kë Southamptoni, mos nga bohe mu fare, se unë i mjek... Nga Viteshe, nga i të uazimit e Viteshe. Po, Viteshe ka bo... Viteshe... Nga uazimit e Viteshe. Po, pra, Viteshe ka bo 15 gola dhe ato e deshin të bleshin dhe nuk e la Chelsea. Një kjo, ta majmë në gjepë këtu. E dyta, shkon të Southamptonit. Të Southamptonit, 2-3 nështë e para nuk ka lujtë. E kapi formacionin vetë. 2, ta majmë këtu. Erdhin e kipi... Në gjepë, erdi në ekip komtarë, po t'jap të shirë komplet historinë. E mori komplet me dhunë vetë dhe i dha 6 pikë, se në qofë se nuk do kishtë do 6 pikë të Ungarisë, që a verin të ishim në andit dhe që i prapë, do ishim këtu të San Marino, këtu me San Marino. Pra do ishim prapë po atje ku ishim. Pra këtë quni me 20 minuqë, me 20 minuqë. Dhe të gjitha individuale, jo grupi, individuale a i nga cilësia, individuale e këti lojtarë dhe kualitetit që kishe këtë lojtarë. Atëhere, këtë lojtarë këtu, mua, derim sot, nuk e di se që a thot pano. Grupin se edhim do të poshtë. I sekund të marroj, të marroj, jo, një sekund. Të marroj ku du të dalë. Nuk e di që a thot. Vedo kash. Po, prinsë të e di unë ku do dalë una, dhe do jesh me mu. Nuk e di që a thot pano, nuk e di që a thot gazeta. Unë di që ky, deri në këto momente, nga 19 level që ke pas ti, deri të 21 që e mori bushi, nuk ka shfaqur problematika karakteri. Pra ky lojtar në moshën 20 vjeç nuk mund të shfaqë problematika karakteri, se karakteri është vetëm pengesë. Ti mendon se ka një fyllje të madhe me karrierën? Bravo. Unë mendoj që edhe vetë si lojtar, kur unë jap dhe nuk marr atë që meritoj. Ata që meritojmë, se nuk po kërkon gjë ai. Ai nuk është budall me thënë fuzim informacion se jam më i miri në botë. Kështu e konceptoj unë. Tash ti, si e marrim ne fusim grup? Kur ke një lojtar tillë, ti... Atere është ajo që thotë Nevili. Po pra, dhe po pra, ne thashë do i pëlqej. Atere, ky lojtari... Ky lojtari... Dëgjo, unë të shi se Andi është më afër. Lojtarëve të ekipit kombëtar, ha? Ka një problem. Kemi lojtar normal që po. Sekond, ka një problematika ai me shokët. Problematika më të vogla sa do. Jo. Nuk e di. Jo. Jo, pra se do të thotë kë. Nuk ka. Dhe si e pyetë dhe nuk bëri vetë. Po sepse thotë nuk e di. Shpresoj se do ta ketë. Jo, deri tash ka dhënë ty në një problematikë me lojtarë të tjerë. Nuk kam dëgjuar gjë. Atëherë, në momentin që s'ke dëgjuar gjë, ky lojtari karakterin e ka të mirë në vetvete. Po. Se Brita mbaroi pra ata të duam të dalë se kam dy pyetje të tjera që kam çift fillim të kampionatit, Mbaroi më tani të lutem, më sa ka fakt ajo. Po les ta rrogun 4 orë ti dhe mute. Muaj gjetë gjithmonë. Te ty e gjetë. Po. Është personale. Personale, e ke personale vllazë. Si reja e bodhe ti, si reja. Po zgërtit, po shkosht e prejkje. Po unë du dalë... Prejkje në backstage. Unë du dalë... Po e përpyte, të ndërë. Po e përpyte, du dalë... Po e në mërë të marojë, se përpyte. Du dalë të përfundimi, që këj lojtar duhet integrohet në grupë. Sepse ti e ke vlerë të shmuar mërë vla. Ty mirë të bëna i për ekipin tonë kompta. Ta shti, unë kisha dy pytje. Pytje parë. Pse këto lojtarët tanë
që lynë shumë mirë, dhe kanë bënë nga 12 gole, nga 13 njoni, 15 tjetëri, 2 tjetëri, 7 tjetëri, në ekipë kombëtar nuk jare. Një. E para. Kush më ka thuj me herë tash se janë shumë pleqartë. Uzuni pra i rasti Uzunit. Plati Uzunit shënon. Nuk shënon. Se ti mendon që Uzuni nuk është shpresa jon prapë nga sulmuesit që kanë. Nuk e diskutoj më vëlla, un po them gjë tjetër më burr. Shpytem nuk. Tjetër po them. Pyetje po ta bëjmë ose. Se nuk shënojnë, është mirë. Se shënojnë. Po më marr liberal. Tash e marr, vjen shumë keq. Se të ke luajtur futboll. Ta thonë dhe pyetën tjetër, atë ja për të dyshën. Pyetë se kam. Po çash kam. Po nesër e jesh. Po dyta do të diskutojmë. Unë do të dal. Po Lona Bursa është këtu i rëndu. Unë do të dal. Edhe Cristiano Ronaldo do të dal. Po prapë se zakonisht e ka dyshë edhe bojë. Do të dal konkluzion në shpirtin, konkluzion. Mos u mërzisni, mos u mërzisni, është e bukur. Është e bukur. Lutem se marrim minuta. Kto mes fushorët ton ose këto mbrojtës, do ta jap pyetjen përgjithësi, që në ekipet respektive ku luajnë, shënojnë me shumë lehtësi. Këtut në ekipin tonë kombëtar, o humb, se zdi me shnu, ose ka problem, ose ka problem psikologjik. Apo ja, tukë të dalë. Atere, problemi psikologjik, pse e kemi ne vetëm në ekipin kombëtar? Barove pyetjes? Një ju që ditë shnojë. Kombëtarja është i pjatë bëjarë, do shtë ashtë një. Nuk diskutohet, por kualiteti, kualiteti... Stop, kërkove 2 kërkove 4. Edhe ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti, edhe ti, kemi Bajramin, po kemi lojtarë në... Kemi lojtarë në... Bajrami i perspektivës. Shumë i perspektivës, mo, du me dalë dhe ditër. Po pëse ka lagun, se këndë perspektivës? Po, kje. Po pëse se marim, në? Po ti vend tretje. Atu janë, po. Po ti vend tretje. Mane. Pse se merë? Po mane, pse se merë? Sa digu. Salju, pse se merë? Po ti vend tretje, zhëtë tri. A ty me zhëtë dy vetë, formacion. Ha? Kaq, këto ishën dy pytjet, vazhdo. Po lila se shumë dhe prejja. Jam shumë dakord me gjë analizat që u bon këtu, jo se si sindikalist jam bëj pak oponencë. Jo, energjia e kuptoj këtë parasysh. Normale. Realisht jam ju ka shumë dakord energji. Jam realisht shumë dakord që minimalisht të që tha dhe profesor Sarova, që broja në këtë ndeshje që ta integrosh me grupin, që ta fuz bëhet pjesë e grupit, do ta fuz informacion sepse ai është thur Ermali, profesor Ermali, po i thotë. Po ti Ermali e tha këtë, Sarova tha më nuk mos fuzë. Ja, baba. Ore, ju ka njëjtë meja te Sarova mbaroi këta në pension. Shif top tjerë që janë këtu. Unë po i respektoj që bën figurë. Po shpëdim. Shikoj, ajo është figurë, s'ka rregull. Prapë ka shoh. Në një sepse ne bëm një analizë Ermali, bën një analizë profesor Ermali. Profesor Ermali. Bën një analizë. Bën vëmë Ermali, ze jemi soi në bën një analizë që kemi lutë një anim bashkë. Unë një analisje, pse broja nuk e futi në disa ndeshje. Unë kam qenë një ndërto që i kam bërë pytje të drejt për drejt, Renejit e Reja, në një emision sportiv ku kemi qenë, mbas ndeshje më Ungarin, që kishim ndeshje në Poloni mas 4 ditësh. I them, ore, këte zotrin, do të luaj, është pytje që ka gjithë publiku, ndoshta nuk është një pytje gazetares dhe e pasër, është një pytje që bën gjithë publiku. Gjithë shqiptarë thonin, ore, në ndeshjen tjetër, kundra Polonisë, broja, do jetë titular, do jetë informacion? Nuk ishte. A i nuk e përqeu këtë pyetje, por ndoshtë, përgjigja e ti, mbas në ishte, sepse për derisa ne ja kemi dalë, që këtë djalë të ri, këtë talent madhë të futbolit shqiptar, po aktivizojmë në pjesë dytë, e mbajmë 0-0, dhe këtë e fusim pjesë dytë, në ka shënur, në ka dalë, këtë po bëjë dhe me ndeshje me Polonin, por minimalisht në ndeshje me Anglinë, kjo është e pa falshme, broja do të... Që me Polonin këtu, që me Polonin këtu... Polonin e shfut minutë... A i, filozofia i me fa është... Që me Polonin a i këtu, që me Polonin a i këtu, fuzim brojën, shënojmë si nuk në maksimumin. Ja, një sekund pak, plani B, plani B, plani B, që nuk i kishë brojën, qikroni historinë e golave të brojës, pse është dhe i frustruar? Sepse edhe në ndeshjet që ka luajtur titullar broja, ka luajtur me Anglinë, ka luajtur me San Marinon. Po ta shikosh, është një lojtar shumë pak i shërbyer. Po të parkon Ermali, është shumë pak i shërbyer, po shërim në fazë edukimit për fare, ai nuk ka shikosh golat. Po të shikosh golat si me Ungarin këtu dhe me Ungarin, janë të gjitha 100% individuale. Pra nuk është lojë skuadre dhe broja është ai. Po, si individuale, si individuale dhe duket që ka një inat, duket që ka një grind të tirën personale që e shkarkon tek ajo goditje. Pra si me Ungarin këtu, si me Ungarin atje, nuk është se broja është një nga ata sulmuesët e mirë që e shërbejnë me sfushorët e ku diun se çfarë. Dhe shënon si ka shënuar gola me Southamptonin. Golat me Southamptonin të brojës janë gola skuadre. Këtë gola me Arsenal. Ja pra ku thënë. Kjo është pra problem, kjo analize e Panos. Më fal, shumë respekt, po kjo
Domethënë që grupi jonë nuk ka shpërbë, tashi u ka përça, ne nuk i pasojmë brojës, kjo nuk është për ditë. Ta garantojnë se indirekt, do të mesrërisht ashtu unë lexoj që do të thoni. Do sjellin frymën e tifozave. Përderisa thonë që nuk i pasojmë. Jo, jo, jo. Nuk do sjellin më të frymën. Unë do thoja një gjë. Do sjellim, shikoj. Unë do thoja përballë gjithë fillimi prapë. Broja ka qenë në periudhë edukimi kënë nga sistemi zinxhiri jonit me Nevilin me Buqin, erdhi për zonë vendit. Vendi zgjedh me Djers. Ai e zuri me Djers me golin e dytë. Që i boni punë dhe lojtarëve të tjerë që nuk do të kishin pengesë më trajneri atë Brojën apo tjetrin që pret me lut, sepse ky djalë dha kontribut për gjithë skuadrën dhe individualisht në leverdi të gjithëve. Nuk ka rezultat kontarja. Mundem ta shohim apo kjo? Për mendimin tim, 6-ën e Marokut, 7-ën e tij, gabimi i tij sepse Broja. Gabimi kujt? Gabimi i trajnerit fillon që mund të ndisoj që me Polonin, sepse ai lojtar tregon që ka, kur pa e themi të gjithë, se po ti marrësh një nga një, ka si ti individuale që s'ka pas asnjë djalë në Angli më dha. Ktu të kam qefë, sa do të përsërisim veten, do të themi në fjalë, kam qefë, kam qefë. Shkurt, shkurt se kam qefë. Broja plus grupi plus Broja. Po pra, grupi plus Broja. Sepse grupi zhvillon një ndeshje dhe ai fal zhvillimit një ndeshje me këtë grup. 0-0, 0-1 fiton ti, shënon Broja individuale, për grupi plus Broja. Arrin vëndin e tret. Tani, qëfar shpërblimi, se në ekip kombëtar ti nuk merë shpërblimi tjere për vetëse minutave, asë gjithë tjetër s'merë, si lojtar, apo jo. Tani, kur ti vëndin e tret e këtë garantum, dhe për mua, personalisht, është suksesi madhi ekipit kombëtar vëndi tret, për mua. Për gjithë, është fantastike, objektivit, tani, pse nuk, si do e shpërblesh të djalin dhe si do e bësh gati për më vonë? Pra edukimi atit ka marru, ke unë në të mdjeta. Ka bo gabime, s'ka gabime, s'ka gabime, s'ka gabime, s'ka gabime. Ka ju në rrje duk grupi. Jemi të gjithë me menë, gabime, marrë me të punë. Ne vilë, se desha me të pyti gjo. Gjithë me menje përveç nësit. Jo, gjithë me menje. Jo, jo, jo. Desha, pra në nësit, përqe personale. Jo, jo, personale, se me të furë për personale. Jo, jo, asë një nuk ka një tonë, jo. Ne vilë e kapi shumë bugur, dhe para me jem, se e mori për para edhe jemi me një menje. Jemi me një menje, dëgjo. Jemi me një menje. Menja është shumë e rëndësishme. Në momentin që ne kemi kapur humëm ndeshin me Polonin, ne nuk ishim shanse për dalë. Apo, jemi korekt. Kap vendin dytë. Atere, në qofë se ne do bëjmë punën më të mirë, unë, me ndimi ime, shkëndosht edhe i kolegve, nuk e di. Unë do silja po, lojtarë, që t'i kemë për nesër, që t'i kemë ekipi kombëtar, jo Reja, më jo, ekipi kombëtar, më. Pa Broja, pra tjetëri, pra ky, se si ka leshi nesër ty t'ikën, vajti 35 vjeqë, prava, që dorisht ti. Që fillon nga tromu a bedin. Jo, që ka troj fare unë, më dhe nga kjo anë. O, sotri, që ka leshi ka qenë stabil, edhe nuk puta eqës ti. Jo, më ta eqës, më jo, jo, ta eqës, më jo, ta eqës. Edhe ato që t'ka të djërësit dhe Stabilisht edhe Berisha. Ore, këshu fillojnë gratulisht se Ermeni. O, Sule. Nena, Rakli, Tare, Berisha. O, pra, po këshu a vasha vasha, po pra, po a vasha vasha, po fute. Okej, Nesti, të thash, do shkim dhe prejgja dhe një bujar me ndjesën në mirëkimi bujarit. Nesti, dipse thash dhe ridikua me nësim mediatikë, okej, në regull. Thash personale, për faktin se edhe në këtë moment që Pano me shumë të drejt, tha, ishte ekzibicion personal golat e ti me Hungarin, golat e Brojës. Trajneri nuk e nxori kur nga goja fjallën e mirë. Një gjys fjallë të mirë. Një minutë, me shiko shiko. Jo, një minutë. Po kjo është para këtë diskutuar, ha? Para gjykim. Po së është para gjykim, më në këtë dalje publike. Shiko, në qovë se trajneri ka arrit diri në atë. Gjithmonë kjo është aludimë. Në qovë se trajneri ka arrit që të maj i natë, apo të mbaj i natë 20 veçarit, kjo është faj matë për trajnerin. Në qovë se aji e kam indu si plan B, lëvizjen e lojtarit, duhet e shpjegon dhe që ky lojtar, edhe kjo është tjetër, është pikë pyetje që ka thonë Broja që s'do vi më, që ky lojtar mos e shpoton dhe këtë fjalë edhe në kafe me shokët. Pse? Se ne nuk kemi luks të humim lojtarë të mirë. Nuk kemi luks se ne jemi, ka që ekip, ne jemi ekipi vogël me pak lojtarë cilësorë. Dhe kjo që kemi, duhet i majmë fort dhe ti dim të i shfrytëzojmë. Kjo është punë shumë e madhe. Jo, mendoj që njëta suksese në grupin që shkunë Europian, ka qenë, pa diskutu me rita stafit dhe trajnerit, ka qenë grupi që kanë qenë grupë dhe ka pas lider në skuadra. Është shumë e rëndësishme kjo në futbol. Nuk ka lider. O, Nesti, nuk e di unë që ka lider brënda. Nuk kemi duke folë vetëm për i person, aji që është eksekutivit trajnerit. Po, flasim të për personë me trajnerit. Po, kape i qikë për atashit. Po, kjo trajnerit.
po të kishe moshme 30 shifte që do ishte zgjat kontrata, mundet të cilësh ndryshe. A i po e shefta që këtu, kishte bindet e veta që në deri në fund e filloj me manet të që thamë që shpegum, edhe për si mas rejas është kjo dhe kjo dhe nuk meno reja e ka pas fiksim dhe aty filloj gabimi që me Polonin, sepse e thamë që të gjithë, që a ju është përbleu të gjithë. Dhe reja i kërë mënda, e di që do i ki. Zotri, po si shë argumente e se komtarën se ka prun nga shpia i, zotri. O, i kërë më reja. Që ka kjo, po i ki unë jenë fund kontratës dhe do bëju unë qa menu. O, zotri, po t'eshi se kërë. A i se ka prun kontarën nga shpia. Komtarën, e zotri, se ka prun nga Roma. Komtarën është e Republikës Shqipërisë. Atere, po them, vinë një gjithë. Që ka kjo, është fund kontratës, të unë të bëj pyetje tjetër ti. Po. Se ne deri tash po themi që s'duhet tumi këtë, kjo është shpresa jonë për të politarin e madh. Asnjëherë që do na shpëtoj ky, ha, se nuk kemi jo, nuk e them, Spanja dhe po, këto. Normal. Por që kemi një që do ta marrim si sy të bajt, ta kemi pa prishamorinë të gjithëve. Çdo kënd duhet ta trajtojmë ashtu, jo vetëm por. Po ti kujtos se nuk ja kokën trajnerit ai që në futboll. Kjo është respekt për ata që kokën do trajnerit që do sillet ashtu. Se do fitoj Broja. Se po themi ne. Ti e the këtë drejt. Mirë. Shkojmë pak tek Pregja. Pregja atëherë shohim pak këto momente, natyrisht edhe duke të kërkuar ndjes, po edhe besoj na kemi rikuptuar se edhe për pritjen e gjatë. Jo, absolutisht, me shumë interes ndjek gjithë bisedën me gjithë panelit, por një gjë që më pëlqeu ajo që tha Mali që nxorri sulën starove në pension. Nuk besoj që është diçka që qëndron. I thotë dua shumë bravo. E dua shumë, po në pension je. Do të ke që keni urë. Pregja, pregja që keni me realitetin. Jo, jo, realiteti... Realiteti është ka dalë pension, të? Realiteti është... Pension, vla, pension. Tra një e kemi kontakt. Jo, e ka... Kjo është realiteti. E ka një aneks... U the për sulëm, vla. Pregja, e ka një aneks politika italiane, senatore Avita, kështu që... Unë e kam për sulën, nuk e kam për rejën. Shkojmë pak të Moviola. Bujar, atemi, në momentet dhe çanda mu duk pak offside, goli parë, po të shofim. Do të shohim golin dhe do të diskutojmë bashkë, do të shohim momentin kur është shënuar ky gol pra, dhe në pamje të parë duhet çdo gjë e rregull sepse shikoj që lojtari që shënon vjen nga mbrapa dhe i vetëm shënon me kokë. Por duhet të shikojmë Veselin që i ky është momenti. Do të shohim lojtarin anglez që i bën një blok Veselit që nuk e lejon, fal, Gjasulës, këtë drejt. Gjasulës që nuk e lejon të shkoj për të luftuar për të kërcyer me topin. Pra ky është një moment që duhet të nxirret në pa nga vari. Sepse po ta shikojmë asistenti nuk ka mundësi për ta parë, asistenti shikon lojtarin që vjen nga mbrapa. Ka var, patjetër që ka patur. Ndeshjet e fundit është futur vari, nuk ka qenë në ndeshjet e para. Sepse nga vari, si që pa dhe sot u eliminua dhe... Jo eliminua, për nuk doli direkt Portugalia. Sepse mbani mend golin e shënuar në ndeshjen e parë në Serbi, ku Ronaldo kaloi, golin e shënuar Ronaldo kaloi vjen dhe nuk u dha gol. Dhe kështu që ky moment duhesh pra të diskutohesh nga vari dhe duhet të shikohesh me shumë... Ti e kete faulli, Bujar, apo ka është offside? Jo, ke faulli. Është offside. Është offside dhe merr pjesë në aksion duke penguar një lojtar që do të vetë të luajë këtu. Jo, ai e ka të pengimin, nuk e ka. Sepse Pregja tha që është faull. Jo, ai ta tha që është offside. Por mua është faull. Jo, më faull, më faull thot Pregja, nuk thot offside. Është dhe offside se ka merr pjesë duke Pregja thot penguar. Po e tha që në fillim që është. Ja ta thot Pregja, çfarë është Pregja, offside apo faull? Shiko, nuk kemi të bëjmë me offside. Ah, pra. Sepse është faull taktik. Vjen faull taktik. Bravo. Vjen shumë taktik po. Që është në pozicion të rregullt. Po, pra, po. Por ai ka penguar, ka penguar mbrojtësin ton për të shkuar për të luftuar me topin. Sakt. E shikojmë që ka mbajtur me dorë. Ajo është pozicioni as loje. Me VAR nuk ndalohet loja sepse ka është pozicioni as loje sepse lojtari që është që bën atë faullin që thua ti, është nga vjen nga pozicioni jashtë loje, pra ai ka një përparësi se vjen nga pozicioni jashtë loje që bën atë faull, por atë blok. Por nuk ka, dakord pra, por problemi është ai pengon lojtarin ton për shkuar për luftuar për topin. Po e di, po vjen nga një pozicion që është i parë. Pregja duhet ta ndaj këtë sepse bëhet, domethënë, por topi na jep një offside normal, çka offside. Topi nuk shkon tek ai lojtar pa. Shkon tek ai, ai vjen nga mbrapa. Ai është faull. Pregja duhet ta ndaj këtë, është offside. Pregja. Pregja, Lila thekson që duhet ta ndash tani jo, as të ashu, as të lëshon. Po e ndau, po e ndau. Po jo, ne po të... Po jari po e thot. Nga
faul. Nuk është ofsaid. Nuk është ofsaid. Teknike se pa nuk është. Me batutës kjo mos u fyej. Faul taktik duhet ta ndash. Ti di mirë apo po nuk ka rëndësi kjo pjesë. Nuk është ky më vet, po un po them që ai lojtari ka penguar gjasulën për shkuar tek topi. Bravo, faul taktik. Kaq. Kaq. Faul. Sekond. Topu është tjetër gjë, edhe faulli është tjetër gjë. Bën faullaj me duar. Është faul pra me duar, se bloku është tjetër gjë, blok ti bën pa faul. Patjetër. Unë sekond pa unë stopin të dal përpara, kjo bën. Ai e bën me qëllim, ai e bën. Unë tash blokon. Ai e bën me qëllim. Faul, faul. Ai e bën me qëllim, shikojmë që ka mbajtur me duar. Po edhe përdor duar me qëllim bëhet, po kjo është faul se ka përdor duar. Filip përdor duart po. A kupton? Pa të po them pra. Okej. Ja forca ta ka mbajtur me duar me qëllim. Dakor? Dhe nuk ka lejuar që ai të shkojë të luftojë mbreu. Do të shohim dhe dy momente të tjera, faktikisht do të shikojmë momentin e shënimit golit dytë mos gapoj. Shi treshe jone mbrojtës. Në çafon. Është një pozicion në Angli, në Angli. Çfarë mund të thotë se është? Është pozicion i rregullt, lojtari jon që ndodh në krahun e majt e mban në pozicion. Është situata 3-3. Është shënuar. Tet lojtari që andej për pozicion e vet. Ta bën atë. Tash unë smar vesh nga portierët. Po si ul shumë ai apo do të dritën kom? Duhet të naftosh dhe një trajner për tjerë. Se është diagonal, është diagonal komplet. Po çlidhje ka Degës Rakosha punën. Okej, mirë. Ju kanë tet lojtar lart. Bojar, moment tjetër, mos vonojmë. Po do të shikojmë për kulturë. Do të shikojmë kartonin e verdh. Ky është momenti i kartonit të verdh. Faktikisht është ndërhyrje mos kokçarse, por që është e rrezikshme sa ka. Rëshkiti, çive rëshkiti. Dakor, faulli i golit. Faktikisht ishte faulli i golit të parë, krejtësisht i panevojshëm. Faktikisht është. Ku erdhi goli i parë? Apo? Rëshkit, po. Rëshkiti, shkreti, rëshkiti. Kështu që kjo ndodh. Ndodh, po normal që është faull dhe. Të gjitha ndodhin. Edhe shitë zero dishim ndodh në një moment të kartonit verdh të Cikalleshit. Bojar, po të themi ke faulli Gjasulës dhe kartoni i verdh. Ja ka dhënë me shumë vones arbitri kryesor. Ka mundësi t'i kenë folë në kufje? Si ka ndonë faull që ka dhënë para e morit verdh nga Inati. Jo, po diskutojmë. Po flas për këtë situatë. Unë mendoj që arbitri pas 20 ca sekondash i ka dhënë karton. Nuk i jep direkt karton në momentin e parë. Se ndryja duket e para, VAR-i nuk ndryn për kartonin e verdh. Dhe nuk besoj që i ka me asistent ai me 20 ca sekondë me shumë sekonda vonesë. VAR-i nuk ndërhyn për Bojar, po ishte i bindur. Tani unë nuk di çka kam folur ato sepse nuk e kam atë, po të them si duhet. Si veproj. Unë pa hamendsoj sepse kjo është i gabimi i madh që ka bën këtu, ky s'ka pas më ndërhyr ose po ndërhyn te tjetri. Ky duhet vitën dublazh. Ai ka rëshkit po burr tani ai. Ka rëshkit se ka dashur shumë me kap topin. Prandaj kryesori nuk do të të jepte karton apo. Ai është normal. Sa i ka rëshkit. Jam duke të fol në teknikën individuale të mbrojtjes. Ai po vinte të bënte dublazhin nga mrapa, jo të tentonte të bëjë por ai ka rëshkit. Dakor po. Sula po flet taktikisht. Pregja do banon, do ndrysh. Pregja. A është normale që sepse ky arbitri francez ka qenë arbitri i katërt në ndeshje me Polonin këtu, një nga personat që edhe kanë ndaluar ndeshjen. Është normale që UEFA të zgjedh prap një arbitër që na ka arbitruar, po themi, dhe një ndeshje më parë? Arbitri i katërt nuk quhet të ketë arbitruar. Quhet arbitri i katërt, nuk është problem që mund të jetë në dy ndeshje. Dhe ky ka qenë caktuar rezervë për këtë ndeshje, por arbitri gjerman është ka qenë smur dhe nuk ka ardhur në këtë ndeshje. Moment tjetër prej dhe diçka që nuk është ka qenë me Covid, sepse po të jetë që do të ketë Covid, do të ndrohet i gjithë skuadra. Moment tjetër kemi prej po do të shohim dhe kartonin e verdh si filluam ta shikojmë të Cikalleshit. Po. Që realisht për mendimin tim me të drejtë ka reaguar sepse tu kemi të bëjmë me një fall të padhënë, me një fall të padhënë ndaj Cikalleshit. Shikojmë që mbrojtësi angleze ka penguar Cikalleshin dhe Cikalleshi nuk di çfarë mund të ketë komunikuar, por diçka kështu protest me gjeste nuk është se ka bërë, por ndoshta vetëm nga fjalët që mund të ketë thënë ka marrë pastaj kartonin e verdh për po është më mbrapa e verdha, më duket, e ka rujtë. Jo, protest. Jo, për protest. Kthehet Cikalleshi dhe proteston. Për protest. Po këtu? Tu është
Kartoni verdh, përse që s'ka... Fillimin e Sterling nuk e dha, fillimit. Pa. Ju kishte edhe 2 muaj burg. Mirë, Bujar, faleminderit. Jemi do nga një pyetje për të tërë e fundit, do ta nis me Lilën. Andi, praktikisht sot kemi ndeshjen e fundit në tavolinë, në letër, me fuqi, me gjithë pse ka shumë largime lojtare se okay, e kemi me jemi të dënuar ta fitojmë dhe do ta fitojmë. E fitojnë ata jo, ne? Megjithatë. Do t'ja besoje sërish edicionin eliminator trenerit? Kjo është pyetje shumë themelore, ndoshta mund të bënte edhe në fillim të misionit. Po. Sepse sot jemi përballë një fakti ku opinioni publik është ndarë në dysh. Sepse kemi Edi Rejan, mist trajneri Reja, që ka grumulluar 18 pikë. Bëjmë një parashikim për ndeshjen e nesërme, që në letër kemi të letë, ose mund do t'a fitojmë atë ndeshje. Dhe nga ana tjetër kemi Brojën që është hapur një çështje, por derisa mund të ketë paska shkuar edhe personale që ne këtu në këtë studio po e gjejmë herë të parë. Aludime janë. Aludime janë gjëra që rrugë. Ka personale. Është sigurt që është aludim. Por derisa sa këtu hidhet një hipotezë që Broja ka shkuar tek Udinese për arsye se trajneri Reja ka ofruar. Nuk duhet fjalë, po. Nuk duhet mbështetë. Pra ne jemi përpara. Jo, ne se themi fare. Një ndarje. Jo, Starova konfirmoi që të paktën nga komunikimi që ka është sigurt që nuk vjen. Sigurt që nuk vjen. Nuk jo, jemi përpara. Reja me këto 18 pikë grumbulluara e favorizojnë, sepse është rekord për herë të parë në marrim 18 pikë. Nga ana tjetër, e penalizon, Po për të burt ta marrë. Nuk duhet të ndërpres tani. Po më hiqim këto rekorde, lutem. Po ta marrë. Po San Marino andon. Po mirë, me këto na ran short tash, çfarë është faji reja? Kjo pa ky rekord është frikshëm. Jo, jo. Po ky duhet të jetë kështu. Mirë, San Marino Andorra. San Marino Andorra, lutem. Mos kalon ekstrem ti pra. Po s'po kalon ekstrem, ti vetë pikë. Po kaloj pra në ekstrem. Po hallu ndime ta vjen bankin do ti merrte 12 pikë tani. Po lutem tani. Po zotri, unë ma do të shkoj. Po na mando për të shkuar njëherë. Po bëni rekordet e një hallu ndime të vinin bankin do merrte 12 pikë. Po reni interesi. Po shati rejas. Po le Çfarë fati, kjo është turp. Kjo është për një rekord. Lila. A do ta hedhësh tema po bëni që edhe në diskutim të më mirë. Mirë, mirë. Çka rëndi se kemi një tonë të po. Lila. Diskutim më flas. Do thonë pikët e favorizojnë, mosha e penalizon. Po, kjo është problem në vete. Mendoj që ekipi kombëtar personalisht do të kisha preferuar që trajneri Reja të ishte larguar dhe dikush tjetër, një trajner më i ri në moshë, me eksperiencë, jo se Reja nuk ka eksperiencë, po me... Me energji, më thosë. Me energji tjera, me që grupi pas ka filluar edhe Broja thot nuk vi, mendoj që Reja duhet lërgot. Edhe, apo do më avësh fjallën dhe jenë fund fare, se do të bëjt dhe i kompliment. Jo, kompliment dhe do të pys dhe jerë, do më të thema energji të fëntores. Të yllër akipi, të yllër akipi. Për gjithë ba tjetër, po, do jetë yllër akipi, po. Është e vërtet kjo rekordi pikve, po themi statistikisht, të pikëve, të golave, të tjera me radhë, të ndeshjeve të fituara jashtë fusha e ku diun se çfarë, por ne duhet të shikojmë fqinjën tanë, Maqedoninë e Veriut, e cila është një skuadër që nga vlera monetare lojtarëve është pjestime 2 me Shqipërinë. Pra është një skuadër jo me yje që luaj në Itali e në Gjermani e në Spanjë, janë lojtarë të mirë, dhe shiko brezin e Maqedonisë. Pra nga U21 e Maqedonisë që ka kaluar në finalet e Evropianit, sot kaluar në finalet e Evropianit dhe janë në play-offin e botrorit. Dhe pa lojtar yje, po themi si këta tanët, pra është gjysma jonë me vlerë dhe ka një trajner, trajnerin që ka pas shpresat. Trajner Maqedonas që ka pas shpresat. A i zvëncoj Maqedonin si gjisht. Jo, unë nuk po them të vëndë. Por them që Reja bëri detyrën e ti në mënyrën e dur, mori ato pikë që duheshin, ka rinovuar ekipin, por mendoj që misioni ti në ka mbaruar. Edhe pse kontrata e ti përfundon në qershor të vitit tjetër, unë mendoj që me këto kualifikuese më mirë të vi një trajner i ri që edhe kualifikuset e tjera ti përgatis më mirë, se sa të vazhdoj dhe në fund Reja të qoj kontratat dhe në fund. Starova. Paka shumë me dy paraforcit jam dakord, një vlerësim pozitiv për atë edhe, pse herë pas here ka bërë disa gabime, veçanërisht në pozicion apo
Që thash rastin e Uzunit në një ndeshje, edhe disa raste tjera, e përgjithshme është pozitive dhe e penalizon mosha. Ai punë e tij, ti ishte një trajner i ri, me mosh tre, me siguri që ai, sepse u bë ky grup tash dhe është, jemi në pritje se kush do shpërthejë në lojtar tjetër. Pak a shumë, edhe skuadra, ky ekip kombëtar ka nevojë shumë për dublime postash e për gjitha. Edhe tash kjo është një punë e nisur dhe është gjynaf që ky ikën. Sepse kemi thonë dhe më përpara, mosha e penalizo. Kjo skuadër me siguri që do shkoj 4 vite, 4-5 vite. Do të thonë kush tha që ikën? Thamë që do të ikë. Sule, po ti fitoje zgjedhjet, doja besoje prapë pankinën? U shpreha qarë për duhet t'ikin për i moshës për thëmë. Okej. Po duhet të marrë pjesë. Ti e kundra asaj që ta shumë. Duhet marrë pjesë. Kam... Jo, me nuk jam kundra, më përdu se... Që ta marrë shveç edhe jerë. Kam respekt më të matë, shumica e punës ka qenë e pranushme, për mund ka përqyë mënyra e lojës, ka bo gabime gjatë rrugës, e penalizon mosha, kaq. Ta kundërshtoj. Bëri pyetje tjetër. Jam dakord që Rea ka formuar këtë grupin. Jo, më mund thash, ora personale. Jo, se Broja se ka gjetë Rea më burr. Struktura, drejtorit për katër, federatë e futbollit ka mbok të ekip. Atëherë që ai përzgjedh, ai selekton. Të bëj më i shpjeguar. Ah, okay. U bën sa vite ka Rea me ne? Sa? Nuk është pak. Se me që ka, i ka marrë lojtarët që i kanë pru sistemi zinxhir, ka zgjedhë dhe nga jashtë, edhe kjo gjë për një trajner tri, për Ermalin, për shkakun, do ishte luks i madh vazhdonte, se sa të vijë tjetër. Nesti! Personalisht varen se si e ka projektin, por unë mendoj që ndoshta Rea nuk mund ta shoqëroj dot mos kombëtaren ton, do një frymë e re, ndoshta energji e re, për të hecë përpara me këtë grup të seleksionum që mendojmë që do bazohemi për 4-5 vjet me radhë. Ermal? Unë do të dashtroja ndryshe. Unë... Ti që ashtroja, po unë i pyrëtë një, do të më përgjit. Ka fillu dhe gjelëzi. Po ti përgjit, ti e di që unë nuk i kam problem. Ta iri, lutëm, atere, se jemi në ekstrem. Atere. Ekstrem, indiat në ekstrem. E gjithë pjesa e lojtarve që janë sot, janë lojtarë që kanë kalu nga moshat. Ja, e në dakord dhe këtu? Përveç Bajramit. Përveç Bajramit. Dhe... Bajramit dhe Gjasur. Dhe kjo pun, ose kjo brez, është shumë i mirë se ka kalu nga moshat dhe ka shku deri këtu. Rea nuk i gjeti. I mori, i zgjodhi. Ka bërë dhe i seleksionuar. Ne po themi vetëm koha që ka punu. I gjeti. Koha që ka punu, i gjeti. Dhe të gjithë lojtarët që kanë qenë këtu, shqyqyr zotit, ne themi që janë me cilësi, ne themi që kanë mundësi. Duhet të rriten, nuk diskutohet. Ose të rriten, s'kemi gjonë. Dhe mendimi im është që gërshetimin që ka bërë ai me pikët që kemi ne sot, apo me këto që kemi ne, unë them që mund të ishim më lartë me këto lojtarë që kemi. Po, Levin, jo, nuk i dhe përgjën, le që ishim më lartë. Kur them që duhet të ishim, kur duhet të them që duhet të ishim më lartë, unë them që ndoshta energjia e një trajneri të ri do t'i bënde shumë mirë kësaj skuadre dhe menaxhimi i këtyre lojtarëve që kemi neve, ndoshta ne mund mos dalim në parë apo dytët për të shkuar në botror, por do kemi cilësi në lojë si ekipet e tjera ose më saktë siç e tha dhe e puna Maqedonisë, sepse po të shohim grupet janë dhe lojtarët janë të njëjtë ky grupi që kaloi. Se tash kemi edhe grupin e këtyre që po vinë që nuk ka këtë cilësi që ka ky. Ne vinë. Mu më intereson që ne të fitojmë Andorën sot, sepse kemi kaluar, kemi një ditë. Kjo është më rëndësishme se çdo gjë tjetër, sepse minimalisht në eliminatorët e ardhshme dhe jemi në një vazë tjetër, besoj, dhe të parakalosh Hungarinë nuk është pak për futbollin shqiptar. Se sa mirë mund të bënim, një derë malit është e ti që mund të bënim shumë herë më mirë. Përse për këtë analizës së Reas, mund të ja vetëm një gjykim që nuk më pëlqen në disa momente nuk ka qenë njëti standart. Thirën, rast i fundit, thirën disa lojtar në ekip kombëtar, sepse ka mungesa. Pse nuk u bë kjo me Polonin, mund ma shpjegoj njëri? Nuk ma kap logika, e kam thënë dhe pas Polonis, kemi qenë po këtu, ure pse nuk thirën lojtar, më doli me Covid, kishe dëmtum, problematika që vini nga... Koncentrojemi pak të pika në video, këtë regu, ta kuptoj logikën për... Kuptani, unë së... Ka drejta, ja, ta të pojë... Ma i disë pritin, mirë, jo, ma i disë pritin. Jo, unë desha... Frikë që ka marrë të një. Unë desha të thëja që shbë punë e mire, për jo, dhe të shirë. Edhe me sulmusët nuk është si e gjithë më në ferë. Në më thërë, në ekip komëtarë, edhe në klube, po jo më në ekip komëtarë, ti nuk unë bishë dashurin me disa, edhe pastaj, mas dy mujësh,
ti ndash me atë dashurin apo dashnorin edhe tani ti zëj dashnorin trenë. Nuk shkon. Janë shihet profesionale për cilën ojë pa gon ose shkon lart. Ose janë disa. Okej, atëherë historira. Edhe përgjigjen e reshta. Lila për të me që ishe i fundit protagonisti i rekordeve, rekordit që më përmendoj që Nesti tha ishte shansi tim, mos harojmë edhe një fakt që ishte grupi me 6 ekipe. Me, se më tishtë grupi me 5 ekipe, do kishim 6 pikë më pak. Apo jo, merin një gjitha për asë në qofse, në qofse. Kjo është në qofse. Kjo është në qofse. Grupin me 6 më. Po mime nuk është problemi ati që urdullun goga dhe i rangë shpati. Nuk është problemi ati, dhe për të mbyllur, për të adeshe e fjallën në mbyllje. Tani do me mikun tim Yldo Jakipi në momentin e zjarrit. Prisë do të bëj një kompliment. Nëse do kalosh në studio duhet të bëhet përgatitesh mirë sepse nuk është sport këtu. Ti çfarë i bë presion? Atëre kur ta mbyllur se kërkove fjalën, jam në mbyllje. Komplimenta për për xhaketën. Nuk e di, domethënë do e konfirmim nga ana jote në ta bëri dhurat Zoti Fidel Yllin në misionin e fundit apo sepse ai para pëlqen kështu ngjyrë. Jo, aspak, absolutisht kjo është. Është xhaketë mavi ajo. Është një xhaketë për vitesh. Është e hershme. Por e zgjodha sot për të bërë edhe një ekuilibër politik. Duke qenë se ti je gjithmonë blu, patjetër. Blu me energji foltore edhe unë ndrova të bëj këtë. Ja, tash balans. Më japësh mundësi ta dalë. Prapë tani. Prapë. Më japësh mundësi ta dalë. Kimi. Kolegu ti lirë. Ja, më japësh stop. Të lutem ti si. Jo, po tash ju përshëndesh me kë. Ti jap domethënë, ne po flasim për Hedirejan që e penalizon mosha. Tash është e njëjta gjë domethënë edhe për foltoren. Me datë 12 si do jemi. Do të ikë. Okej. Këto mund t'i vazhdosh, shumim për të marrë edhe tek studio e nderuar e kolegut tuaj ekipi me opinionistët, thuaj ja këtu dhe po do të bëhet presësh dhe përgjigjen. Kaq për sot, faleminderit Suleman Starova, Levil Dede, Ernest Gjoka, Pano Gjizhë, Ermal Tahiri, i djathi i busjeshur, Andi Lila dhe Bujar Pregja. Do takohemi ditën e mërkurë bashkë, do të shohim edhe Shqipëri andor sot, kemi hyrë në ditën e ndeshjes dhe në një analizë më të detajuar, i gjithë paneli le të themi ishte i mendimit që është mbyllur cikli i trenerit dhe me këto opinion, dashur pa dashur ka konfirmuar vazhdimin e trenerit për një arsye, sepse ndërreshta dhe jo ndërreshta, president Duka gjithmonë ka theksuar që trenerin e largoi dhe e vendos unë, apo institucioni dhe jo ju. E me gjitha të, për të dhënë opinione, askush nuk është i privuar. Takojemi ditë në mërkurë. Miru pafshim.